Dhe mirë se u rikthyet tek pjesa e dytë e ditarit të fundjavës, do të ndalemi fillimisht tek ngjarjet politike, pasi pa kohë na ndajnë sikurse tha kreu i demokratëve nga ajo që nuk do të jetë proteste zakonshme, por fillimi një mosbindje civile, ku opozita në këtë formë do të marrë në dorë fatin e Shqipërisë përballë një qeverie dhe majorance që kërkon gjithmonë të shtyp apo të arrestojë sikurse ka bërë në dy raste nga emrat e opozitës. Fjalim të cilin po e mban në këtë moment dhe ne do të shkojmë për pak çast the life. Në arsimin para universitar, ajo si pas testit të cilësis PISA për shkak të korupcionit dhe vjedhjeve të papërmbajtura psoj rënjen më të madhe, më të dhimshme, më të turpshme në botë në 8 vite, rënjen me 68 pikë, kurse në arsimin universitar Edi Rama mbylli me vjetra vjetra programe dhe universitete publike për t'i zëvendësuar ato me fabrika të mire mira diplomave falso. A ju në përmjet rritjes së mesatarëve të pranimve në universitet mbylli dyrt e universiteteve për shumicën e trive që marrin maturën, ndërsa atyre që nuk u lejoj të ndjekin universitetet ju tha ikni se do ju zëvendësoj me Bangladeshas, Cingalez, ndaj dhe sot ju bëj thirje, o sot o kur, mirë një ndur fatin tuaj, fatin e votës lirë, fatin e Shqipëris, është rada jonë. Thirja ime sot shkon të këtë gjithë prindrit, i ftoj të shohin në sy fëmijët e tyre, nëse vogëlushëve të tyre u keni kursyer qoftë një vakë ditor, sepse nuk keni patur mjaftueshëm para, nëse ndiheni të shtrënguar për të siguruar fëmijës tuaj veshmatjet, një vizitë te dentisti, një dhuratë për ditëlindje, atëherë mosbindja civile për ju bëhet një detyrim, pa qeveri teknike, pa votën e lirë, pas zgjedhje të lira, viti që vjen me i vështirë do tjetë për ju dhe Shqiprin, o sot o kur, rralla jonë. Thirrja ime shkon për të gjithë pensionistët. Nëse rritja e pensioneve 7.000 lekë të vjetra që u bërë Edi Rama dhuratë, mjafton për ilaçet tuaja, mjafton për ushqimet tuaja, mjafton për nevojat tuaja, ju edhe mund të shmangni protestën e nesërme për votën e lirë. Por nëse është e kundërta, atër mosbindja civile edhe për ju bëhet një detyrim. Vetëm qeveria teknike, vota e lirë, sjell ndryshimin, sjell pensionin dhe trajtimin që ju meritoni. O sot o kur, rradha jonë. Thirrja ime sot shkon për të gjitha anëviset shqiptare. Ju kërkoj 5 minuta të bëni një llogari, sa para ju duheshin për të mbushur një shport me ushqime bazë 11 vite më parë. Krahasojini pak me sa para u duhen sot për të mbushur një shport po me të njëjtat ushqime. A janë rritur pagat? A sa të përballohet kjo rritje stratosferike çmimesh? Eurostat thotë se shqiptarët sot paguajnë çmimet më të shtrejta në Europë për ushqime dhe kanë të ardhurat më të ulta. Nëse edhe për ju rezulton kështu, atër mosbindja civile për votën e lirë, qeverinë teknike, edhe për ju është një detyrim, o sot o kur, rradha jonë. Thirrja ime sot shkon për të gjithë bizneset, për biznesin, kam disa pyetje, sa ne të pa gjumë kaloni ju në angth për monopolet të qeverisë që po glabrojnë gjiron tuaj, apo për taksat që përlajnë dhe ato pak fitime që keni. A keni dëgjuar ndonjë zgjidhje nga qeveria për mungesën e punëtorëve, për informalitetin, por edhe për biznes të mdhej që të ndershëm të këtij vendi, si për marrje tuaja janë si një femi i dytë për ju, sa të sigurt ndjeheni, ju me si për, dhe si për marrje tuaja, djersa dhe mundimi, për balë klientelës gjak pirëset e diramës, për balë shtetit, ku të gjitha institucionet kontrolohen nga ky individ. Bërë një reflektim të thjesht, nësi si përmarje të uja sot në jenë të kërsnuara, atër mosbindja civile për qeveri teknike dhe vot të lirë, edhe për ju është një detyrim, o sot o kur, rradha jonë. Të fundit, por absolutisht, jo për karancia,
Thirrja ime sot shkon për të gjithë fërmerët tan, që janë sot fërmerët më të braktisur, më të nënçmuar në Ballkan dhe Europë. Sakrifica e tyre shkon dëm, qindra e qindra mira ton të korura hidhen në plera, sepse Edi Rama preferon më shumë fërmerët serbë se ata shqiptarë. Atëherë, mos binja civile për qëri teknike, për vot në lirë, bëhet një detyrim për gjithë ju si rrugë e shpëtimit, ose të kur për qëri teknike, votën e lirë është rradha jonë. Unë nuk duhet të zjatëm, por sot çdo mjek, çdo arsimtar, çdo punëtor, çdo avokat, profesionist i lirë, apo çdo punojës i ndershëm i administratës, çdo i ri dhe i moshuar, çdo besimtar, çdo besimi fetar, ju deklaroj se sot të gjithë keni minimalisht nga një arsye personale madhore për dalë nesër në mosbindje civile. Ishte pra kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili nga ambientet e banesës së tij prej nga ku po vuan dënimin e arrestit shtëpiak, po i fton të gjithë që nesër të jenë të pranishëm në bulevard në atë tubim që Partia Demokratike ka thirrur me arsyet pse duhet të bashkohen opozitës të gjithë qytetarët, edhe ata që ndoshta mendojnë që politika nuk i prek, apo të bërit opozit, gjithashtu nuk ka të bëjmë me jetën e tyre. Arsye të cilat ne do të vijojmë të specifikojmë edhe më tej, teksa mirë pres në studio, antarin e kryesisë së Partisë Demokratike, zotin Bars Pahia. Zotin Spahia, kënaqësi t'ju kemë në studio. Faleminderit shumë, kënaqësia ime. Ju ndajmë pak orë, sikur se tha edhe kreu demokrat, por ajo që me të drejtë çdo kush mund të pyes dhe të vër pikpyetje ka të bëjë me faktin që nesër fillon një mosbindje civile. Por nga mosbindja civile të një tubim paqësor, duket që nuk kanë shumë lidhje me njëra tjetër. Na mund të na e sqaroni këtë? Shiko, kjo është një situatë për hirë zvërtetës e cila nuk erdhi në mënyrë të papritur, ka vite që në uzurpimin e shtetit shqiptar nga kjo pseudo-qeveri, dhe sidomos vitet e fundit ku tashma është e qartë për çdo njeri në këtë vend, që më shumë se me një qeveri e një majorancë kemi të bëjmë me një band kriminale e cila ka kap po thuj çdo nivel të zyrave të shtetit shqiptar, si që ka dalë qartazi edhe në përgjimet e Sky Anchor Chat, ku çdo celule shtetit shqiptar shifet e përfshirë në aktivitete thellësisht kriminale, në organizim trafiqesh, në organizim vrasjesh, pritash, mbrojtje të grupeve të caktuara kriminale, përfshirje direkte e strukturave më të larta të shtetit shqiptar, të policisë shqiptare në këto aktivitete. Pra është një e qartë për gjithë kënd, për çdo njeri që është domosdoshme tani më një reagim ndryshe, aq më tepër kur opozita shqiptare, Partia Demokratike dhe krejt opozita shqiptare janë në një sulm të egër nga një majorancë krejtësisht e papërgjeshme e cila e ka devijuar vendin nga një vend i antari NATO-s në mes të Europës, i cili do duhet funksiononte në bazë parimeve dhe rregullave të një demokracie funksionale, e ka devijuar në një shtet autoritar, pak për thënë, në mos afër diktatorial. Nuk mbetet rrugë tjetër përveç se t'i bëjmë thirrje qytetarëve shqiptarë, qytetarëve të ndershëm të Shqipërisë, të na bashkohen në këtë organizim proteste, revolte, si mënyra vetme për të largu një herë për gjithmonë nga qeverisja vendit, nga drejtimi i vendit, i kësaj bande kriminale, i këtij pushtetit të kalbur tashmë, i cili pret vetëm reagimin e qytetarëve për t'u shkërmoqur. E drejt, por duke ju referuar të fjalshit mosbindje civile, shumë qytetarë që ndoshta nuk i takojnë asnjë anë politike, por mund të kemë pakënaqësi me këtë formë të qeverisjes, mund të tremben nga ajo që mund të ndodhë nesër në bulevard. A keni marrë masa ju për provokime të ndryshme, si kurse e kemi dëgjuar nga njësër eksponentës të Partisë Demokratike? Shiko, një gjë është e sigurt, tani më qytetarë shqiptar nuk tremben nga asgjë. E kanë kuptuar domosdoshmërinë e reagimit ndaj shkaktarëve kryesor të vujtjeve të tyre. Shiko, është e trisht të shohish degradimin e situatës ekonomike, e situatës sociale, e situatës së rendit, të shëndetësisë, të arsimit, e cila prek direkt, fushat e cila prekin direkt
qytetarët shqiptar. Është trisht të shikosh fshatra të tërë, mira e mira familje në çdo qark të vendit, në çdo bashki të vendit të cilat kanë zgjedhur të largohen nga Shqipëria si mënyra vetme për të garantuar për të siguruar të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Ndaj e them edhe një herë, nuk bëhet fjalë më për frikë nga ana e qytetarëve, bëhet fjalë për një thirrje të brendshme nga ana e tyre, e cila na drejtohet vazhdimisht në çdo takim që kemi ne me qytetarët e thjesht dhe të ndershëm të vendit për të reaguar fuqishëm. Opozita shqiptare nuk po bën asgjë tjetër, thjesht po merr drejtimin e një reagimi dhe një revolte qytetare që po zihen prej kohësh tek çdo njeri i ndershëm i këtij vendi. Duke pasur ndërmend dhe masat që do të ndërmarë policia e shtetit për të kontrolluar këtë manifestim të opozitës, a mendoni ju që do ketë provokime nga forcat e rendit? Shiko, tani ma ne jemi mësu me një polici të përdorur, të keq përdorur, të dhunuar politikisht nga kjo mazhorancë. Po të shifni, është një polici e cila është pa aftë reagojnë ndaj krimit, organizuar ndaj kriminelve të cilët kanë mbrojtjen politike nga ana e qeverisë dhe mazhorancës, dhe tregohet shpesh herë jashtëzakonisht e ashpër e dhunshme ndaj qytetarëve të ndershëm të vendit, gjithashtu me orientim dhe me porosi politike nga ana e kryeministrit Rama, qeverisë i dhe kësaj mazhorance. Në këtë kontekst nuk na bën as pak përshtypje, asnjë lloj as kërcënimi, as provokimi nga ana e strukturave të policisë. Do të gabonin shumë rënd nëse do të zgjidhnin të bëheshin pal në mbrojtjen e një mazhorance thellësisht inkriminuar, të shkërmoqur nga krimi i organizuar, kundër qytetarëve të thjeshtë dhe të ndershëm të këtij vendi. Mendoni që nesër në kryeministri do gjeni zotin Rama që do përshëndes protestën apo zgjodhet orët e pasdites për mos të hasur me të? Jo, absolutisht, ne zgjodhëm orën e pasdites për t'i dhënë mundësi çdo qytetari shqiptar të na bashkohet në këtë protestë. Nuk ka lidhje fare me kundërshtarët tanë politik. Unë kam bindjen absolute se nesër do të jetë një shprehje përgjithësie qytetare e jashtëzakonshme, do të jetë një revolt për t'i tregu pikrisht kësaj mazhorance, këtij kryeministri të papërgjithshëm, që shqiptarët janë në gjendje t'i dalin zot vlerave dhe parimeve, lirisë, demokracisë dhe të drejtës së tyre për të jetuar me dinjitet në një vend të cilin, për cilin kontribojnë shumë dhe marrin shumë pak. Në këtë aspekt, në këtë kontekst, unë i bëj thirrje çdo qytetari të ndershëm të na bashkohet nesër në këtë protestë, revolt e cila do të jetë thjesht vetëm fillimi i një reagimi mbar qytetar, mbar popullor, deri në arritjen e objektivave tonë kryesor, siç është krijimi i qeverisë teknike për të garantuar votën e lirë të qytetarëve shqiptar, të paktën bazën, dhe për të arritë në objektivin final pastaj rotacionin politik si domosdoshmëri jetike për këtë vend të zhytur thellësisht në krimin korrupsion. Duke marrë për bazë ngjarjet me atë që ndodhi pas arrestimit të zotit Saliani, ju mendonit që qeveria, mazhoranca, jo vetëm qeveria, do kishe një tjetër qasje ndaj opozitës, dhe ajo që ndodhi në parlament, a nuk ju kthen në fund të vitit të shkuar, ku mos prania juaj në foltoren e ti e la mazhorancën të merte përsi për të bënte shumë çka që nuk ishte në të drejt të qytetarve apo opozitës gjithashtu për mbarvajtjen politike? Shiko, ne duhet kuptojmë që erdhëm këtu fal një papërgjeshmërie dhune të jashtëzakonshme të mazhorancës ndaj opozitës shqiptare. Dhe kam fjalën këtu që për veprimet e hershme mas zgjedhjeve të vitit 2021, ku u faktu tashmë përfshirja direkte e kryeministrit Rama nëpërmjet pagesave për lobingjet e pista në favor të shpalljes non grata të
kryetarit partisë demokratike, zotit Sali Berisha, ashtu siç edhe për përfshirjen direkte të tij në atë çarjen dhe ndarjen e partisë demokratike të opozitës shqiptare, siç është përfshirja e tij nëpërmjet sistemit kapur drejtësisë për të mbajtur peng drejtuesit e opozitës shqiptare duke fillu me kryetarin e partisë demokratike zotin Sali Berisha, të cilin e majtën të izoluar në arrest shtëpie për 9 muaj pa pasur qoftë edhe një akuzë të vetme, apo për përfshirjen direkte të kryeministrit Rama në sulmin nëpërmjet drejtësisë që u bë kandidatit partisë demokratike në zgjedhjet e Himarës, për të vazhduar pastaj me mbajtjen në çekanin e drejtësisë në mënyrë konstante të drejtuesve, të disa prej drejtuesve të partive opozitare, dhe për të ardhur tek akti i fundit jashtëzakonisht skandaloz, siç ishte ai i arrestimit dhe i burgosjes së deputetit Saljani, për faktin e vetëm se zgjolli të denoncoj vllain e ministrit të brendshëm të Edi Ramës si i dënuar për trafik droge në një shtet fshi, shtet antar i Bashkimit Evropian, antar i NATO-s, një shtet mik siç është Italia. Dhe në këtë kontekst, me njëherë edhe pse vllai i ministrit u dërgu për të vujtë dënimin në Itali, u zgjoll nga ana tjetër me njëherë të merre i hak, të hakmerreshin në përmjet post sistemit të drejtësisë dhe veglave të tyre në atë sistem, duke arrestu dhe duke burgos denoncusin, që ka nuk ishte bërë asë njëherë më përpara vaki. Kjo ishte në një farë mënyre pika e cila bëri të derdhej ajo gota në për opinionin publik në përgjësi dhe veçanërisht për opozitën. Në të kontekst, kam përshtypje se u pa qartë se nuk bëhet fjalë ma për një shtet normal, ku demokracia funksionon normal, dhe mënyra vetme ngelet reagimi qytetar. Ky reagim qytetar, po. E pat edhe mënyrën me cilën zgjollën të përbadhen kashi grupit parlamentar të Partisë Demokratike, që ka ishte pa precedent, ishte jashtëzakonisht dhe thellësisht antidemokratike, përjashtimi në grup, për një afat dy mujor i gjithë grupit parlamentar nga aktiviteti i parlamentar, qka të regon edhe njëherë nivelin jashtë zakonisht shqetsus, ku ka përfunu, ku ka rëshkit sistemi politik shqiptar, demokracia shqiptar. Në këto kondita nuk mund të kishte rrug tjetër për opozitën shqiptar, për vetëse drejtimi tek qytetarët shqiptar dhe thirrja për të marrë në dorë fatet e tyre, dalja në rrugë për të reaguar me protesta të fshira, të mëdha, dhe e vëllë një herë theksin tek fakti i domosdoshmërisë reagimit qytetar për të rikthyer dinjitetin e tyre qytetarëve dhe besimin e tyre tek shteti i tyre. Zoti Spahia, a mjafton vetëm mbështetja qytetare ndaj opozitës së sotme, sepse unë mund t'ju sjell si shembuj përsëritjen e zgjedhjeve në bashkinë e Himarës, në bashkinë e Rrogozhinës, gjithashtu pa harruar edhe atë të Kuksit, ku të gjithë mendonin që do ndronte menaxhimi aktual në një të ri, por me sa duket Partia Socialiste tregoi supremacinë ndaj votave të opozitës. Shikoj, nuk bëhet fjalë për supremaci. Është qartë tashmë që me kryeministrin Rama zgjedhje të lira dhe të nëshme nuk mund të ketë në këtë vend. E kemi pa për hir të vërtetës në të gjitha zgjedhjet e mbas 2013-s, por kanë qenë jashtëzakonisht, domethënë se angazhimi dhe përfshirja e parave të pista të drogës dhe trafiqeve të ndryshme, por edhe e grupeve kriminale në zgjedhjet, sidomos ato të fundit në 2001-shin, në 2021-shin, 2022-shin dhe për të ardhur tek 2023-shi, kur çdo kush e shikoi me zë dhe figurë përfshirjen e grupeve kriminale, parave të pista të drogës, të gjitha të koordinuara nga kryeministri Edi Rama nëpërmjet veglave të tij, drejtuesve politik, deleguarve të tij në këto çarqe,
policisë, shtetit dhe gjitha institucioneve shtetërore të përfshira direkt në tjetërsimin e vullnetit të qytetarëve shqiptar. Në të kushte dhe besoj se më mirë se në Shkodër nuk ka pas një sken tjetër ku të dilte qartë përfshirja e kryeministrit Rama dhe qeverisë së tij, lidhja e ngushtë, simbioza e tij me krimin organizuar për të marrë zgjedhjet me çdo kush dhe për tjetërsu vullnetin e qytetarëve. I keni pa ato karvanet e makinave të blinduara duke u futur në përqendrat e votimit, në përqendrat e votimit të gjitha në qendër të Shkodrës, pa fol pastaj për ato në periferi ku nuk është ku nuk bëhej fjalë fare për votim të qetet të ndershëm për kundërzi, ishin plot me njerëz të armatosur të gjithë të mbrojtur dhe të organizuar nga strukturat shtetërore. Megjithatë, zoti Spahia, ju në Shkodër keni fituar më në zgjedhjet e 6 marsit, në mos gabojmë, në një moment kur edhe Partia Demokratike ishte në vështirësi pasi kishte dy kandidat nga kjo forcë që garonin në të njëjtin qytet. Nuk mundet do ta mbajtë ta mbani të njëjtën supremaci një vit e gjysmë më vonë kur u përballët me Benet Becin. Si është e mundur që në një moment të vështirë ju patët më tepër përkraje se sa një vit e gjysmë më vonë? Ishte ne jo nuk patëm më tepër përkraje, ne patëm më tepër përkraje një vit më pas. Pasi u rritëm edhe me 3000 vota krahasuar me një vit më parë. Ndryshimi i vetëm ishin të dobët përballë Partisë Socialiste. Jo, nuk mjaftonin përballë asaj dallgje të përfshirjes së milionave të eurove të hedhura nga kryeministri Rama dhe majoranca e tij në qytetin e Shkodrës dhe përfshirja e grupeve të gjitha grupeve kriminale të mbështetura nga kryeministri Rama direkt në procesin e zgjedhjeve. Mos harrojmë që çdo sondazh, edhe ato më të majtët, edhe ato me orientimin më pro Rama dhe qeveria Rama, na nxirrnin deri 2 ditë para zgjedhjeve 15 pikë në avantazh krahasuar me rivalit. Por sigurisht që në një vend ku nuk mund të garantohet vota e lirë e qytetarëve, në një vend ku qytetarët kërcënohen, terrorizohen, blihen apo shantazhohen në mënyra të ndryshme, ku çdo institucion i shtetit kërcënon me forma të ndryshme, ku bandat kriminale përfshihen direkt në tjetërsimin e vullnetit tyre, u ishte e pamundur, siç u pa, të garantohej vota e lirë e qytetarëve. Një arsye për të cilën ne sot insistojmë me vendosmëri që nuk mund të ketë zgjedhje të lira me Edi Ramën, prandaj edhe domosdoshmëria e krijimit të një qeverie teknike ku sadopak të paktën të siguroj bazën e një procesi zgjedhor, le të themi, të lirë dhe të ndershëm. Ndryshe me Edi Ramën dhe qeverinë e tij me një model të cilin e kanë kthyer tashmë në perfeksion, është krejtësisht e pamundur të garantohet rotacioni politik. Megjithatë, po ju them të njëjtën gjë që kam thënë disa prej figurave drejtuese të Partisë Demokratike. Shqetësimi i kryekomisionerit shtetëror të zgjedhjeve, zotit Celibashi, është gjithashtu që depolitizimi i administratës zgjedhore është gati e pamundur në një vend si ky ynë. Qeveria gjithashtu qartazi me administratën e saj të fryrë, sikurse i referoheni ju, ka marrë rreth vetes të gjithë ata votues të zellshëm që nuk i sjellin vetëm votën personale, por edhe të familjarëve të tyre. A mendoni ju që e keni të mundur apo Shqipëria është një vend i përshtatshëm për të ndërtuar një qeveri teknike të përkohshme? Sigurisht që është e mundur, kjo nuk diskutohet dhe do të realizohet. Kjo është jashtë çdo diskutimi. Mos harroni që në vitin 2021 Partia Demokratike do të duhej të ishte dhe opozita do të duhej të garantonte rotacionin politik. Shifrat flasin vetë. Po të shikoni edhe në zgjedhjet e fundit. Partia Demokratike, opozita shqiptare arriti që pa logo, pa siglën, pa komisionerët, me kryetarin e partisë të izoluar, pa emrin e kryetarit të partisë në fletët e votimit, arriti të merrte rreth 600.000 vota, çka do të thotë dhe në një presion të jashtëzakonshëm, siç e thash pak më përpara nga kundërshtari politik, arritëm të merrnim mbi 600.000 vota,
çka garanton edhe një herë që opozita në këtë vend është majoranca e vërtet de facto. Po të arrim të realizojmë zgjedhjet e lira dhe të nëshme, Partia Demokratike dhe opozita sot do të duhet të ishin në drejtimin e vendit. Por është pikërisht falë atyre makinacioneve, falë atij angazhimi për tjetërsimin e vullnetit të lirë të qytetarëve shqiptar nga ana e kryeministrit Rama dhe gjithë enturazhit të makinerisë të jashtëzakonshme që ai përfshin në zgjedhje, që arrin të qëndroj në pushtet edhe pse në karrige të kalbura. Megjithatë, zoti Spahia, sot opozita ka ende disa plagë të hapura, sikurse janë ish deputet që i largohen grupit parlamentar dhe që përpiqen të fitojnë vota për vete ndoshta në një logo tjetër, aleat që kanë dalë më vete pa harruar edhe Partinë e Lirisë që nuk gëzon mbështetjen e 2021-shit me numrin e 2017-s ndjes me numrin e deputetëve që kishte asa kohë. Si do jep një zgjidhje për të maksimizuar forcën? Unë mendoj dhe besoj është e qartë tashmë që opozita shqiptare kaloi një proces ndarje të tmerrshëm, pasojat e cilit u pan gjatë zgjedhjeve të kaluara. Por sot situata e opozitës shqiptare ka ndryshuar në mënyrë radikale. Sot opozita shqiptare është më e bashkuar se kur. Sot opozita shqiptare ka lënë pas të gjitha ato divergjensat të cilat u shkaktuan jo për shkak të antarësisë apo të strukturave tona, po për shkak të përfshirjes në proceset e brendshme të Partisë Demokratike pikërisht të influencës së Edi Ramës. Ishte nëpërmjet sponsorizimeve të tij që u tentua të mbahej për çar Partia Demokratike. Ishte nëpërmjet angazhimit të tij direkt në sistemin e drejtësisë i cili mbajti peng për 3 vite vulën e Partisë Demokratike. Mbajti peng pastaj më mrapa edhe lirin e kryetarit të Partisë Demokratike. Të gjitha ato ndikuan për një periudhë kohë, por duhet ta pranojmë që tani situata është krejtësisht ndryshe. Situata e Partisë Demokratike është një situatë e cila e shef të bashkuar. Shembulli më i mirë është ajo luftë, ajo betejë e jashtëzakonshme që grupi parlamentar i Partisë Demokratike i gjithë në blok po realizon në parlamentin shqiptar, dhe mendoj se është shembulli më i mirë për çdo demokrat e demokrate të ndershëm në gjithë vendin për të na u bashku edhe ato në këtë revolt masive e cila synon, siç e thash edhe një herë, garantimin e krijimit të qeverisë teknike për të mbrojt votën e qytetarëve, për garantu votimin e lirë të qytetarëve dhe për të ardhë pastaj të kë rotacioni politik si e vetëmja rrugë për të çliru Shqipërinë nga një pushtet i zhytur në korrupsion dhe në krim. Unë besoj se qytetarët sot janë më koshent se kur që me demokracinë, lirinë dhe drejtën e tyre për të jetuar me dinjitet në një vend ku të respektohet e drejta e tyre, unë mendoj se nuk i shesin shqiptarët këto të drejta, do të dinë të luftojnë për to, do të dinë të impenjohen në mënyrë që zgjidhjen për problemet dhe hallet e tyre ta gjejnë në Shqipëri dhe jo duke u largu nga vendi tyre. Unë përfitoj të bëj edhe thirrje për një angazhim civil, një angazhim qytetar, duke fillu që nese në protestën e thirrur nga Partia Demokratike, por edhe në vazhdim deri në garantimin e zgjedhjeve të lira. Zoti Spahia, dua të ndalem së fundmi tek ju personalisht. Lat pas një profesion human për t'ju bashkuar politikës, i cili është një terren më i vështirë dhe më i egër. A ju merr malli për të shkuar? Shiko, unë nuk e kam lanë plotësisht profesionin tim, herë mas here zgjedh të frekuentoj sallën e operacionit pikërisht për të rujt aftësitë pak njerëzore. Është pasioni im i vërtet, kirurgjia, nga e cili nuk do shputem kur, por nga ana tjetër, edhe politika është një farë pasioni, është një farë, le themi, angazhimi qytetar të cilin duhet ta ndjesh për ta ushtruar. Dhe në këtë kontekst mendoj se është pikërisht ajo thirrja
e brendshme për të ndiku sa do pak tek jeta politike, sociale, ekonomike e vendit tim, e cila na bën të qëndrojmë fort dhe të mundohemi që të sjellim vlerat më të mira, të qëndrojmë dhe të mbrojmë parimet dhe vlerat e duhura në një vend i cili të cilin synojmë ta projektojmë drejt Evropës, drejt të ardhmes, në mënyrë që të i garantojmë një vend më të mirë, të lajmë një vend më të mirë fëmijëve tanë. Nuk është thjesht një hobi, por është edhe një detyrim moral të cilin duhet ta marrim shumë seriozisht. Dhe në paktën personalisht e marr jashtëzakonisht seriozisht. E shihni më të plotësuar një barz pahia në karriget e sallës parlamentit apo si qytetari numër 1 i Shkodrës? Shiko, është jashtëzakonisht e vështirë. Unë mendoj dhe mundohem t'i marr hap mbas hapit. Sigurisht që kanë vështirësitë veta, çdo angazhim politik ka vështirësi të jashtëzakonshme. Janë dy aspekte krejtësisht ndryshme. Lufta politike më ka tërhequr vazhdimisht, betejat politike më kanë tërhequr vazhdimisht, i bëjmë me knatësin dhe me përkushtimin dhe ndëshmërin maksimale, që do të shohim vazhdim, besoj objektivi në kryesor do të jetë largimi njëherë i kësaj qeverie dhe i këtij kryeministri si shkaktar i vërtet i situatës katastrofike ku gjendet vendi sot. Pastaj të tjerat janë pa shumë rëndësi, do të shohim në vazhdim. Objektivi ynë kryesor duhet të jetë largimi dhe kthimi i Shqipërisë në rrugën e në shinat e duhura. Tentativa e fundit mbetet nesër në orën 18, ku ftoni gjithmonë e më tepër qytetarët që të bashkohen. Unë i bëj thirrje çdo qytetari të Shqipërisë të na bashkohet në këtë protest, revolt qytetare për të rikthyer dinjitetin e nëpër këmbur nga një qeveri thellësisht e korruptuar dhe e zhytur në krim. I bëj thirrje çdo qytetari të na bashkohet për të mirën e tyre, familjeve të tyre, fëmijëve të tyre, në mënyrë që të gjejmë të ardhmen dhe të sigurojmë të ardhmen në vendin tonë dhe jo rrugëve të Evropës. Koha për të reaguar është sot, nesër do të jetë edhe më vonë, letë përfitojmë dhe të rekuperojmë kohën e humbur gjatë tyre 11 viteve, ta kthejmë Shqipërinë në rrugën që i takon, me orientim drejt perëndimit dhe bashkimit evropian. Shumë faleminderit zotë Spajë që ishit sot këtu. Faleminderit ju për ftesën. Vetëm pas pak do të flasim për të ardhurat. Rreth 40% të tyre i shpenzojnë për konsum. Shëndetësia është larg të qenit falas, ndërkohë nga ana tjetër për argëtimin mbetet shumë pak. Ka publicitet, rikthehemi. We'll be right back.
Trajntimi i ushqimeve po ju kushton shumë familjeve shqiptare, të cilat sipas raportit të Institutit të Statistikave shpenzojnë rreth 40% të ardhurave të tyre për bukë, perime, produkte mishi dhe bulmet. Gjithmonë sipas këtij raporti më pak para përdoren për shëndet dhe argëtim. Ku po i çojmë lekët dhe pse ndodh kjo në Shqipërinë tonë? E diskutojmë teksa mirëpres në studio ekonomistin Erjula Hoxha për të marrë analizën në lidhje me raportin. Faleminderit që jeni me ne, Erjula. Faleminderit ju për ftesën, është kënaqësi si gjithmonë. Pra, kur themi 40% të shpenzimeve, do të thotë që ai që ka hasa duhet dhe ai që s'ka i racionon vaktet e tij. Raporti i çdo viti i Institutit të Statistikave në vendin tonë nxjerr një përfundim në bazë të ardhurave dhe shpenzimeve të çdo pagamarsi në nivel publik apo në nivel privat që është brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Raporti i buxheteve familjare i këtij viti, sikundër ju e theksuat në fillim të pyetjes, ka rezultuar se 40% e shpenzimeve të portofolit total apo të totalit të buxheteve familjare i takojnë shtresave të mesme dhe të ulta, por jo vetëm, kjo vlerë është e kategorizuar për pjesën që nuk ka shpenzime më të larta se ka, që do të thotë është vetëm për shpenzimet të nevojshme dhe të domosdoshme. Kurse shpenzimet jashtë kësaj shifre që konsiderohen jo më pak të rëndësishme se konsumi i produkteve të përditshme, por gjithashtu janë jetike për mbarvajtjen e familjes dhe të shoqërisë, që janë arsimi apo të tjera shpenzime për një jetesë më të mirë dhe me standarde, nuk do të thotë se janë lënë jashtë këtij raporti, por ajo që ka bërë më shumë përshtypje janë shpenzimet e konsumit në raport gjithmonë me të ardhurat që ka secila kategori e familjeve shqiptare. Dhe në fakt studimi ka cituar se në një familje mesatare me 3.7 persona apo 4 persona, shpenzimet totale për familje që bëjnë pjesë të 40% total që ne përmendëm tani janë 88.870 lekë. Por gjithashtu, këto janë vetëm shpenzimet të kategorizuara për produktet e shportës, për produktet ushqimore, dhe nuk i përfshin shpenzimet e tjera që janë gjithashtu të rëndësishme, shpenzime për pushime, apo shpenzime për arsim, shpenzimet e tjera për të patur një standard më të lartë jetese. Por çfarë ndodh me pjesën tjetër të familjeve shqiptare, që nuk janë të kategorizuara asë në vlerën e 88.800 e disa lek që unë përmenda më sipër, por që janë jashtë çdo strukture të organigramës së punëdhënësve
publik dhe privat, por kujdesen nga institucionet publike në rang lokal, si që janë bashkit apo pushteti vendor. Kjo shifër është e frikshme, sepse nuk i përfshin të gjithë qytetarët që jetojnë me një pension invaliditeti, të gjithë qytetarët që nuk janë të pakt që marrin në muaj një përkraje sociale që është më e vogël ose e barabart se 3.000 lekë të reja. Edhe vetë pensionistët, në qofë se s'duam pa tjetër dhe pensionistët që janë një kategori e rëndësishme që duan kujdes për më tepër kur të ardhurat e tyre të pensionit mujor nuk justifikojnë shpenzime për ilaçe që është një nga kushtet kryesore të gjithë kemi prindër që të asaj kategorie që ka nevoj për mirëqenje dhe mirë kujdesje ndaj shëndetit. Por raporti është përqendruar në produktet e konsumit, sepse çfarë është theksuar gjithashtu dhe ne duhet ta theksojmë dhe masa dhe organet përkatëse duhet marrin masa të menjëhershme dhe të mos të qëndrojnë në hije apo indiferent apo pasiv siç dhe janë deri tani. Shifra është në këtë nivel pasi çmimet e produkteve kryesore apo e produkteve të shportës, thënë në gjuhën financiare, vazhdojnë të jenë edhe më të larta se sa para periudhës së luftrave, po thoja ekonomike, që kishim si pasoj e rritjes së çmimeve edhe në Ballkanin Perëndimor, edhe në vendet e Evropës, por kryesisht çmimet e produkteve të shportës apo të produkteve bazë për të jetuar janë rritur gjatë luftës për territor Rusi-Ukrainë, sepse një pjesë e shkëmbimeve tregtare të Shqipërisë e import-eksportit ka qenë me Ukrainën, ku dhe përbënte pjesën bazë të furnizimit me produkte ushqimore që tashmë vijojnë të jenë akoma më të larta se para se të fillon të lufta. Ndërkohë që në gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe të Europës që ishin gjithashtu si Shqipëria të përfshirë në marveshje dhe shkëmimet tregtare të import-eksportit, çmimet kanë shkuar në situatën që ishte para se të fillon të lufta, në vendin tonë duket se mungesa e konkurencës së lirë në treg dhe mungesa e transparencës nga institucionet që kanë tagër apo dhe mision të drejt për drejt që të mbajnë çmimet e stabilizuara apo çmimet nën kontroll që të jenë të drejta në raport me pagat e qytetarëve shqiptar nuk e bëjmë punën si duhet. Dhe për sa kohë që do të kemi paga që nuk justifikojnë shpenzimet, sigurisht që pjesa më e madhe e totalit të një page të një qytetari shqiptar do të shkojë vetëm për produktet ushqimore. Dhe çfarë ngelet për mirëqenje është një pjesë relativisht të vogël që nuk e justifikon rritjen e standardit jetesës. Ne flasim për rritje ekonomike, për shifra të larta që ndryshojnë nga një tremujor në tremujorin tjetër. Asesi, nuk quhet një mirë rritje ekonomike apo një sukses nëse qytetarët e çdo shtrese apo dhe çdo niveli ekonomik shoqëror në buxhetet e tyre familjare, në portofolet e tyre nuk e ndjejnë të mirëfillt këtë rritje ekonomike. Riola, sipas asaj që thot raporti dhe analizës që ju i bët, ne po shpenzojmë 40% të pagës sepse vetëm janë rritur çmimet apo ne si popull kemi kulturën që të ham më shumë apo kemi një dietë të tillë që është e kushtueshme? Unë gjykoj që është e para për shkak të rritjes së çmimeve. Do dëshiroja që këtë pyetje ta analizoja duke u bashkërënduar dhe me rritjen e nivelit të pagave në administratën shtetërore. Vendim ky, i cili është marrë nga një korriku, efektet financiare të buxhetorit shqiptar janë ndjerë tashmë në muajt shtator dhe tetor, dhe në një farë mënyre, 40% që e justifikon shpenzimin se ka patur një rritje të konsiderueshme të pagave në nivel 950 euro. Pra është e thjesht që nëse ti ke ardhura mujore të konsiderueshme, do të shpenzosh më shumë edhe për ushqim, edhe për produktet e tjera. Por sigurisht sipas një prioriteti, sepse kryhen më parë shpenzimet më të domosdoshme, më të nevojshme, më pas vinë shpenzimet e luksit. Gjithsesi, pavarësisht rritjes së pagës në administratën shtetërore dhe një pjesë të mirë të bizneseve të konsoliduara kanë rritur dhe kanë ndryshuar strukturën e vlerësimit të pagave të punonjësve të tyre, ende unë gjykoj që ka vend për përmirësime. Çfarë do të them me ka vend për përmirësime? Duhet vijoj një politikë
afat gjatë dhe afat mesme për ndryshimin e të gjithë pagave në aparatin e administratës shtetërore, mandej të bëhet edhe kulturë në të gjithë nivelet e bizneseve, duke filluar nga i vogli, i madhi, i mesmi, patjetër dhe korporatat, sepse duke qenë se është një ligj që duket sikur është targetuar vetëm administratës shtetërore, bizneset private, shumica e tyre preferojnë të qëndrojnë në hije dhe të mos shpenzojnë nga buxheti i tyre për rritjen e pagave, por të investojnë në fusha apo në drejtime të tjera që mund të sjellin të ardhurat mbrapsht, pra kthime nga investimi më të larta. Por unë vazhdoj të gjykoj që investimi më i madh që mund të bëjë një kompani, qoftë në administratën shtetërore apo dhe në biznesin privat, është investimi tek burimet njerëzore. Sa më shumë investojmë aty, qoftë në mënyrën e vlerësimit nga ana financiare, por edhe investime në kulturën dhe në trajnime për postet e punës dhe vendet e punës të secilit në staf, do të thotë që njerëz më të përgatitur janë më produktiv dhe nga produktiviteti rritet dhe performanca e biznesit, duke rritur performanca e biznesit, si lidhoj rriten fitimet. Është një analizë thellë për të thënë që sa më shumë të rriten të ardhurat e secilit prej nesh, aq më shumë do shpenzojnë. Fakti që raporti përkon me rritjen e nivelit të pagave të administratës shtetërore, unë gjykoj dhe ja faturoj 40% e shpenzimeve të pagës mujore të qytetarëve shqiptar, pjesës më të madhe të produkteve të konsumit ushqimor, një nga faktorët kryesor sigurisht është dhe rritja e pagave, sepse nëse ne nuk kemi të ardhurat të mjaftueshme, atëherë nuk do të konsumojmë shumë, por do të konsumojmë. Raporti i konsumit me të ardhurat është gjithmonë i shdrejtë në varësi të ardhurave që kemi ne. E drejtë. Dhe ne arritëm në këto të dhëna bazuar tek të ardhurat që nuk performuan në rritje unison për shkak të një TVSH jam bi produktet e shportës ushqimore që mbetet e barabart me çdo produkt tjetër 20% dhe jo si kurse për shembul ndodh në Itali që për ushqimet është 6%, apo duke marrë në referencë dhe faktin tjetër që shumicën e produkteve ne importojmë nga jashtë dhe zhvlerësimi i monedhës evropiane nuk është se tregojnë do një ullje të çmimeve të asaj që konsumojmë gjithë. Po, dit. Sigurisht është mungesa e katalizatorve të tregut të brendshëm ekonomik në vendin tonë që për sëri nuk monitoron as të ardhurat dhe apo humbjen dhe fitimet nga shvlerësimi i kursit këmbimit, sepse është një nënçmim prej disa kohësh i lartë i monedhës shqiptare dhe një nënçmim prej disa vitesh i lartë i monedhës europiane euro, duke patur parasysh që ne kemi marrëdhënie tregtare bizneset tona me shumë biznese të huaja në vendet e Ballkanit Perëndimor apo dhe të Europës. Dhe këtu mungesa e një katalizatori apo një kontrolli të rëndësishëm mbi tregun e këmbimit valutor ka bërë që të krijojnë çekuilibra të tilla. Pra, nënçmimi i euros nuk është reflektuar në uljen e produkteve që ne i marrim nga vendet e Ballkanit Perëndimor apo nga vendet e Bashkimit Evropian. Janë struktura të cilat janë derivate njëra tjetrës dhe kur duke filluar nga halka e parë nuk e ushtron funksionin kontrollues, monitorues si duhet, sigurisht që edhe tregu i produkteve ushqimore, i produkteve të shportës, por edhe tregu këmbimit valutor do të vijoj që të krijoj mos rakordime të tilla duke shkuar gjithmonë më shumë drejt në nënçmimit të euros dhe kjo e fundit gjithmonë e më shumë drejt rritjes së vlerës së produkteve për më tepër atyre të importuara. Eriola, institucione europiane të rëndësishme kanë vlerësuar Shqipërinë si shteti me të ardhurat më të ulta në Evropë të paktën dhe kjo sasi për 40% është që shkon për ushqime e thellon akoma më tepër bilancin që ne jemi një shtet më i varfër krahasuar me vendet e rajonit, sepse nuk dua të bëj krahasime me shtetet e zhvilluara. Jo, e bëj unë krahasimin. Duke qenë se po e filloj aty ku ju e nisët. Vendet e Bashkimit Evropian, për më tepër vetë Komisioni Ekonomisë në Bashkimin Evropian, në progres raportin dhe detyrat që lë për përmirësimin e Shqipërisë, veçanërisht në fushën ekonomike dhe financiare, ka lënë si kusht kryesor vendosin e një minimumi jetik
për të përcaktuar standardet e jetesës dhe mandej për të parë se sa e thellë është varfëria dhe për të marrë masat se si mund të përmirësohet kjo varfëri dhe të mos jetë në nivele ekstreme siç është tani. Fillon që nga mungesa e vendosjes së minimumit jetik. Ne nuk kemi një standard, një vlerë X apo X plus 1 që themi një qytetari shqiptar për të jetuar në kushte normale mesatare duhet një vlerë e caktuar e cila është detyrueshme që të akordohet nga shteti shqiptar. Përsa kohë që ne nuk kemi të vendosur në ligj të barmit të zezë kushtin kryesor për të hequr nga vendet, nga lista e vendeve të varfra, do vazhdojmë që të tumbetohemi apo të etiketohemi si një vend me varfëri të thellë. Pavarësisht rritjeve ekonomike, unë e thash dhe nuk dua të përsëris vetveten, por asnjë vend nuk është i mirë ekonomikisht dhe çdo tregues mua në sytë e mi si një qytetar e thjesht përmbyset kur ka ende qytetar që nuk shtyn muajin me ndihmat që jep qeveria shqiptare kur ata janë të paktën të pamundur nga ana e shëndetit. Kur ne nuk sigurojmë kushtet kryesore të mirëqenies së shëndetit apo të jetuarit normal për shkak të paaftësisë së fituara gjatë jetës apo në vendin e punës dhe kur nuk kemi një kujdes ndaj kategorive të cilat duan një kujdes të veçantë siç është shtresa e ulët dhe shtresa e mesme dhe edhe paketat që akordohen në kohë krizash financiare kanë qenë të vakta ose me një vlerë të konsiderueshme, ne që këtu kemi të paaft, po kemi dhe paaftësi apo mungesë fuqie paguese për të ndryshuar këto standarde që mund ta nxjerrin nga vendet e targetuara si të thelluara varfërisht. Turistët që vizitojnë Tiranën, duke parë baret dhe restorantet plot, makinat e luksit që qarkullojnë në kryeqytet gjithashtu, na kanë cilësuar se një popull të pasur. Vjen kjo si pasojë e faktit që një kategori e caktuar apo një përqindje e vogël e shqiptarëve gëzojnë të drejtën ta kenë këtë lloj jetese, apo për faktin tjetër se ne kemi filluar të lëmë barkun bosh për të pasur pak luks më tepër? Ne e diskutuam dhe gjatë fillimit të emisionit. Në kapitalizëm, të pasurit bëhen gjithmonë dhe më të pasur dhe të varfrit gjithmonë dhe më të varfër. Unë kështu do ta paralelizoja situatën që përshkrove për luksin e tepruar apo për turizmin me standardet larta apo dhe për makinat e shtrenta që qarkullojnë në vendin tonë. Kjo është një kategori që nuk është për të bërë një analizë financiare të kësaj kategorie, unë nuk gjykoj që të bëj krahasim as me pagën 950 euro të administratës shtetërore dhe as me shtresat e tjera të shoqërisë, me ato të mesme dhe të varfër. Është një targetim jashtë çdo kuadri ligjor dhe financiar që unë të jap një opinion nin tim të drejt dhe korrekt. Dy janë mekanizmat që funksionojnë për një opinion që të jemi vërtet me qytetarës të drejt dhe korrekt. Dhe çfarë ju po thoni për këtë kategori nuk i përket as pak këtyre strukturave që ne po japim ide se si të përmirësohen dhe të jenë më të favorshme për qytetarët. Kur bëhet krahasimin me vendet e tjera të rajonit dhe botës, unë dua të kthehem pas të shohim edhe një herë nga vetja. A ka ndryshime ndërmjet qyteteve për sa i takon këtij raporti? Po, sigurisht në raport, faleminderit që më rikujtuat, në raport është bërë një klasifikim e të qyteteve kryesore që kanë shpenzimet më të larta, kryesisht të 12 qarqeve të Republikës së Shqipërisë dhe në bazë të shpenzimeve, Tirana sigurisht që ka dalë ajo që ka nivelin më të lartë të shpenzimeve, por si rjedhoi dhe nivelin më të lartë të ardhurave se ka më shumë banor për frym. Mande vjen Durrësi, Fieri, Shkodra, Vlora, por qytetet bregdetare siç kanë dhe më shumë shpenzime, ashtu dhe gjatë gjithë sezonit të verës, por tashmë ne kemi bërë një punë të mirë me turizmin dhe kemi sezon gjithëpërfshirës, kanë të ardhura jo vetëm sezonale, por të ardhura gjatë gjithë vitit, që do të thotë dhe nivelin më të lartë të shpenzimeve u afaturojnë të ardhurave që vijnë nga kategoria e turistëve. Qytetet e tjera ngelen më shumë në kuadër të përmirësimit se sa të shpenzimeve të larta, sepse pjesa më e madhe e qytetarëve në zonat rurale apo në qytete të vogla janë të punësuar një pjesë në administratën shtetërore dhe pjesa tjetër ose
ose janë pa punë ose punojnë në bizneset vogla si fasoneri që mund tjetë maksimumi i një biznesit të instaluar dhe që funksionojnë në këto zona. Vendin, kryesinë mbanë kryeqyteti dhe më pas pasohet nga Fieri, Durrësi dhe Vlora për totalin më të lartë të shpenzimeve. E drejt, Riola Hoxha, kënaqësi t'ju kisha në studio, faleminderit që e bët më të thjesht të kuptoni më raportet matematikore. Faleminderit. Vetëm pas pak do të rikthehemi. Sepse bizneset, por edhe klientët familjare, po tregohen më të ndërgjeshmit për të shlyer faturat e papaguara të energjisë elektrike, teksa institucionet publike vijojnë të shtojnë borxhet. Operatori shpërndarjes së energjisë elektrike bën të ditur se deri në korrik detyrimet u reduktuan në 695 milion lekë. Presioni për të paguar faturat e energjisë elektrike në kohë apo për të shlyer dhe detyrimet e prapambetura duket se i drejtohet më shumë klientëve familjar dhe privat, ndërsa institucionet vijojnë të shtojnë borxhe ndaj OSHE. Sipas të dhënave të Endit Rregullator të Energjisë, janë pikërisht bizneset, por dhe qytetarët, më të ndërgjeshmit për të paguar faturat e energjisë elektrike. Me 1.2 miliard lekë reduktuan borxhet e tyre bizneset në periudhën janar-korrik 2024, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, duke arritur kushtun në 11.2 miliard lekë, ndërsa në të njëjtën ecuri janë dhe qytetarët, por institucionet buxhetore dhe ato jo buxhetore duke të jenë gjithmonë në krizë, teksa detyrimet e tyre vetëm rriten nga muaj në muaj. Kryesisht ministriti rritën borxhet e tyre me 177 milion lekë, duke arritur kushtun në 4.9 miliard lekë, ndërsa entet publike për fshirë dhe ujësjellësat i rritën detyrimet me 1.25 miliard lekë. Problematika e pagesave nga institucionet publike ndaj OSHE nuk është e re. Edhe më herët të dhënat kanë treguar se ujësjellësit, njësitë vendore apo dhe institucionet të tjera, nuk respektojnë afatet e pagesave, duke akumuluar debi të konsiderueshme ndaj kompanisë së shpërndarjes së energjisë. Në total, deri në muajin korriku regjistruan 3.1 milion fatura të akumuluara me kamat vonesa, ndërsa vlera e tyre ra në 695 milion lekë. Sipas kontratës që OSHE ka nënshkruar me klientët e saj, afati i fundit për likuidimin e faturave është dita e fundit e muaj pasardhës. Mospagimi i detyrimit mujor brenda afatit të përcaktuar shënohet me një kamat vonesë që llogaritet në masën 0.1% të faturës totale për çdo ditë vonese. Në rast se energjia e konsumuar vijon të mos paguhet, kontrata parashikon për shkallëzim të penaliteteve që shkojnë deri në ndërprerje të energjisë elektrike. Ka publicitet, të rikthehemi vetëm pas pak. Thank you.
Të dhënat e censit kanë zbuluar fakte interesante për shoqërinë shqiptare, të cilat ja vlen të merren në studim në përpjekje pse jo që ky realitet të ndryshohet dhe të ngrihet një ardhme më e mirë për kombin dhe për rinin e tij. Pikërisht tek rinia do të qëndrojmë në këtë pjesë të emisionit, pasi të dhënat tregojnë se në vite është rritur ndjeshëm numri i meshkujve beqar. Kjo edhe në krahasim me febrat beqare. Nga grupi mosha 25 deri në 59 vjeç, në të gjithë vendin numërohen 213.232 meshkuj beqar, përbëjnë kësaj 40% të meshkujve në këtë grup mosh. Çfarë po ndodh me djemt? Pse nuk zgjedhin të martohen aq herët sa prindërit tan dikur? Është zgjedhje apo mungesë mundësish? E flasim në vijim teksa mirpres në studio pedagogen Irsa Ruçi. Kënaqësi t'ju kem në studio. Kënaqësi për të marrë me një temë, ndoshta edhe si përfundjavë, e cila e heq pak fokusin edhe nga ajo që unë jam mësuar të jem në këtë studie, pra vi gjithmonë për arsimin, bisedojmë gjithmonë për arsimin, kështu që do jetë një temë sociale, ndoshta si njohëse edhe fushës komunikimit, besoj se do të jem, le të themi pak, si do të jetë brenda atyre... E drejt, e provojmë kësisoj, është ekonomia problemi që sot nuk po na çon drejt martesës? Ekonomia është një faktor i rëndësishëm. Nëse themi ekonomia, ekonomia ka qenë edhe për mungesë, edhe për brezin e prindërve tan, pra nuk besoj se ka qenë luks për ata që jetonin 2 apo 3 familje brenda një shtëpie, sepse ka plot histori të tilla që jetonin disa kurora brenda një apartamenti modest. Kështu që mund të jetë një faktor, pra është ky një faktor. Një faktor tjetër që unë e them gjithmonë, ndoshta edhe e promovoj, po dal prapë sërish aty tek pjesa e arsimit me vedi apo pa vedi, është pjesa se brezi i prindërve tanë të paktën janë mësuar të shtrohen punës që në mos shumë të hershme. Pra, ata një pjesë madhe, le të themi, e rinis sa asaj kohe, punonin në moshën 14-15 vjeçare, ishin të punësuar diku, pra ishin mësuar me idenë e mbledhjes së paras, me idenë e ekonomizimit, le të themi, të jetës, së përditshmërisë. Dhe brezi i jon, mbas viteve 90, është një brezi cili prindrit e asaj, prindrit tanë, le themi, kishin dëshirën dhe manin që fëmijët i bënin të gjithë të shkolluar, pra me shkollën e lartë, me të jepin atë diplomën, ndoshta sepse e kanë vuajtur atë pjesën e të qenit në punë shumë herët, dhe kjo dëshirë e tyre i ka bërë pak edhe dembela për ta, mos e kuptojnë sensin e jetës, pra mos e kuptojnë përgjegjësinë që duhet për të mbajtur një familje. Dhe po të shihet sot, ndoshta në moshën 28 dhe 29 vjeç, një djalë se juve përmendët të shifrat, ndoshta është ende duke u përpjekur të marrë një diplomë shkolle, që brezia asaj kohe ndoshta nuk e, domethënë nuk e ka pasur si problematik, pra është edhe kjo frika e të marrit përgjegjësi. Me gjitha frikat marrit përgjegjësi për të pasur një familje të së nesërmes. Pra po themi që shkollimi është në dëm të kësaj kategorie. Jo, unë nuk them që shkollimi është në dëm, pra absolutisht jo, por që unë i nxis gjithmonë të rinj të ndjekin edhe arsimin profesional. Pra nëse të ndjen që duke bërë vite të tëra në një përpjekje për të marrë një diplomë dhe harxhon gjithë energjitë e tua dhe sërish nuk nxjerr diçka pozitive për saj, atëherë është shumë më mirë. Pra duhet që të gjithë prindrit, pavarësisht se unë e di që fëmia është drita e syrit, por që për te asaj duhet që t'i angazhojnë në punë sado pak, edhe në moshat e hershme. Pra i mëson me përgjegjësinë mbi të gjitha. I mëson të kuptojnë se si fitohet paraja, dhe nëse një i ri 15-16 vjeçar e kupton këtë, e ka shumë më të lehtë pastaj nëse kalon në një fazë tjetër, pastaj që i duhet të mbajë edhe dikë tjetër mbi supë, le të themi, dhe një familje mbi supë. Pra ka të bëjë absolutisht dhe ekonomia, po e parë në një kënd vështrim tjetër. Pra absolutisht që unë nuk jam kundër arsimit, do të jam një njerëz që e promovoj për herë që duhet më mirë edhe kur më thonë që po a janë fiktive, le të themi, ato diplomat, po më mirë të jenë fiktive se sa të kemi një rini e cila degdiset rrugëve. Pra jam pro jashtëzakonisht shumë, por duhet parë edhe pak fokusi. Gjithashtu janë edhe, le themi, është edhe çështje mentaliteti.
gjitha ka ndryshuar mentaliteti, sepse ose më saktë ka ndryshuar fryma me cilën rinia sot i shfaqet një familje në krahasim me ato të më parashme. Ose më saktë le të themi ka ndryshuar realiteti, por jo mentaliteti. Që do të thotë se më parë për shembull ka qenë le të themi një traditë ndoshta që krijoi një familje, burri ishte ai që ishte përgjegjësi për ekonominë e shtëpisë, gruaja ishte ajo e cila në rastin më të mirë mbante fëmijët dhe kujdesej për rritjen e fëmijëve. Ndërsa sot po shikoni realiteti ka ndryshuar shumë, pra femrat janë po aq aktive në tregun e punës, janë po aq ambicioze dhe kërkuese për të ecur përpara. Ndërkohë që nëse vjet re një mentalitet, okay, ndoshta Tirana ka pak më ndryshe, por nëse zgjerohemi më tej në përrethe është sërish ai mentalitet i ngushtë, pra që nuk e përballon dot që një femër të jetë në karrierë, një femër të eci paralelisht ose ndoshta edhe më lart se sa bashkëshorti i saj. Pra ende shikohet ai modeli që femra duhet të jetë ajo që kujdeset për fëmijët, ndërkohë që modeli me cilin është mësuar dhe është edukuar një femër, le të themi këtë periudhë, kohë ndoshta 2-3 dekada e fundit është ndryshe, pra është dhe modeli një femre e cila ja del vetë dhe i del për zotë vetës, pra duhet përshtatur pak edhe me mënyrën se si ne i qasemi kësaj tematike. Një arsye tjetër besoj që është absolutisht dhe pjesa ekonomike, pra nëse e prekim, është ekonomia, sot një çift sa mundësi ka, pra një, le themi, një familje, një çift i ri që të blej një shtëpi, të mobiloj, të rris fëmijët. Pra është një, le të themi, një kosto e jashtëzakonshme që ndoshta do duhet gjithë jetën për ta shlyer nga kurrizi dhe kjo ndoshta i trëm deri diku. Me qenë se jemi tek ekonomia, zhvillimi i vendeve në të cilat jetojmë ndikon në këtë çështje? Ndoshta ndikon sepse thash është edhe çështja ambicies. Pra nëse një femër më para e kishte shumë më të lehtë ndoshta të fokusohej tek familja, tek fëmia, tek rritja, mirëritja e tyre, sot ka dhe ambicie dhe qëllime të tjera, ashtu sikur se është edhe një mashkull. Pra ndoshta qëllimet kanë ndryshuar ose janë përshtatur kohës. Pra nëse më parë ndaheshin deri diku ato role dhe secili hynte brenda rolit vet dhe ishin të rregulluara në thonjza ato role, sot ka pak devijime në thonjza kjo, sepse secili kërkon diçka më tepër, pra kërkon alternativa të reja, kërkon mundësi të reja dhe kjo e ka bërë pak që edhe të çorientohet, plus që ka humbur edhe besimin tek familja, tek institucioni i familjes, pra ajo bërthama e familjes si nxorrët vetëm shiprat atyre që janë beqar, por un po lexoj një statistikë më parë që tregonte edhe numrin e lartë të divorceve për shkak të tradhtisë. Pra ishte një arsye dhe një faktor shumë i rëndësishëm ky që çonte drejt ndarjeve. Ishte edhe tradhtia që ndodh në çifte. Pra ka humbur ajo, le të themi, magjia që krijon një bërthamë familje dhe kjo është ajo që është fatkesia më e madhe për te të gjithave, sepse një njeri i cili është beqar ka bërë një rrugëzgjedhje të tillë dhe ndoshta e shëjë si produktive, por të kesh një familje dhe ta shkatrosh atë me vetdije, kjo është edhe më e rëndë. Kjo është papërgjegjësi pastaj që kanë personat që nuk duan ta çojnë deri më tutje. Pyetja e radhës ndoshta do ju duket si jashtë linje, por a janë temperaturat, klima një element? Dhe pse e them këtë, ju asqaroj, sepse në qovë se shojmë hemisferën jugore të globit, nataliteti në ato vende, donë se edhe të varfra, edhe pa shkollimin adekuat, si kurse e kanë vendet verjore, është më i lartë se sa ndodhë në vende si Gjermania, Suedia, Norvegjia e shumë të tila. Ndoshta ju po thoni që është ajo gjaknxehtësia që i bën që të kenë përplasje më shumë dhe mos zgjejnë njeriu, domethënë dy njerëz kokfor që zgjejnë dot një drejtim të përbashkët.
ndoshta mund të jetë edhe kjo natyra, karakteri, por nuk më ha mendje sepse besoj se sado shumë që të ndryshoj shoqëria jon, sërish nuk ka pasuar një thyrje aq të madhe le të themi në mentalitet ose në karakter nga brezi i prindërve tan, pra që shikonin shumë të shenjtë familjen dhe e vlerësonin atë dhe e përpiqeshin në çdo lloj forme ta mbanin, pra ka pasur emisione shumë bukura edhe në televizionet shqiptare që promovonin mënyrën se si çiftet ushqenin atë dashurinë e tyre me dekada me radhë, pra dhe e mbronin atë edhe kur kushtet le të themi ekonomike, politike, sociale të tyre kanë qenë krejtësisht, do më thënë, krejtësisht të pafavorshme për ta. Pra, ajo që unë besoj më shumë është tek pjesa, tek mënyra se si po mbruhet brezi i ri, pra po mbruhet pak sa dembel në mënyrën e përgjegjësive. Ju duket se gjejnë më tepër komoditet në qoftë se, për shembull, po të shikoni pjesa më e madhe e meshkujve 25 vjeçar, ndoshta ende sërish presin nga familja, ndërkohë që meshkujt 25 vjeçar të le themi 40 viteve më parë kishin kush e di se sa vite mbi punë, mbi kurriz dhe e kishin ndoshta edhe një fëmijë apo dy. Kështu që kam përshtypjen që është edhe kjo lloj mënyre se si po shikojnë jetën. Pra kanë frikë të marrin përgjegjësinë dhe e kanë frikë të përballojnë le të themi një familje mbi supet e tyre dhe ju duket ndoshta më komode të gjejnë diçka gati. Pra se sa të punojnë vetë për ta ushqyer atë. E drejtë. Një tjetër element ndoshta ka të bëjë rrjetet sociale, zhvillimi dhe mënyra e rritjes se si po zhvillohemi ne, duke e çuar individin gjithmonë më tepër tek ajo që për psikologët është drama më e madhe e këtij shekulli, vetmia. Absolutisht që është fatkesi nëse edhe ne po e përjetojmë këtë. Pra unë e them gjithmonë që mungesa e familjes absolutisht të çon. Pra ajo që e mban të shëndetshme një njeri është ajo bërthama që është familja. Dhe në ato shoqëri që janë më të palumtura janë ato kur kjo është kërmoshur kjo bërthamë. Kështu që besoj se absolutisht që po, vetmia është një nga shkaqet, por nuk më merr mendja që janë vetëm rrjetet sociale. Pra është që nga mënyra se si kjo është modeli i rritjes, modelet që ne po krijojmë sot. Përgjithsisht vendet më të palumtura janë ato të cilat edhe vendet jo vetëm më të palumtura, por që po krijojnë një shkallë shoqëri të cilat janë në thojza shoqërinë depresion, janë pikërisht ato shoqëri ku njerëzit janë më të vetmuar, kështu që Shqipëria fatmirësisht nuk ka qenë për një periudhë shumë të gjatë kohë ka hyrë tek ato vende të cilat e ushqejnë dhe e duan familjen. Shikoj që vitet e fundit kam një tendencë le të themi për të shkuar drejt atyre zgjedhjeve. Gjë që absolutisht që ndikon mënyrën se si ne pastaj sillemi në shoqëri, ndikon mënyrën se si vetë shoqëria funksionon dhe zbeh ato lidhjet, rrjetin e lidhjeve me të cilën ne jemi mësuar të mbajmë të forta. Pra jo vetëm brenda familjes, por ne kemi ushqyer edhe atë dashurinë për familjarët, për të afërmit, e mbanim kontaktet, ne mund të njihnim deri në kushërinë e brezit të dytë, të tretë, gjë që tashmë nuk ndodh. Ndoshta sepse jeta është bërë shumë herë më vrullshme, domethënë është jemi më aktiv, nuk e kemi më atë luksin e kohës për të thënë që ndoshta mund të pinim një gotë verë me familjarët, mund të kishim më shumë kohë të lirë, nuk e kemi më këtë luks kohë. Pra jemi gjithmonë në vrapim dhe po kapim atë le të themi negativitetin atyre shoqërive, pra i kemi lakmuar gjithmonë ato shoqëritë evropiane, modelin evropian, ndërkohë që unë do doja që të ishim një model tradicional shqiptar në këtë pjesë. Pra e kemi pasur shumë të bukur këtë pjesën e bukurisë e zemër, domethënë gjë që tashmë po na mungon edhe neve, po na mungon zemra mbi të gjitha sepse bukën e kripën besoj se sërish të kemi, por nuk kemi dëshirën më për të, do shta është edhe ajo lodhja për ditëshmërisë, ka shumë faktorë që ndikojnë në mënyrën se si ne tashmë i qasemi tjetrit që mund tjetë bashkëshorti, fëmija, një afërm, vlaj, motra, pra ka ndryshuar mënyrën se si ne e shohim. Shpesh dëgjoj në bisedat të përditshme të cilët thonë që për çfarë i dua,
kur nuk i kam në një hall, në një të keqe, për çfarë më shërbejnë për ditëshmëri. Ndoshta shërbejnë pikërisht për këtë, pra për të hequr atë pjesën e vetmisë kur ke kohën për të kaluar një kohë ndryshe me ta, pra sido që të jetë lidhjet familjare e forcojnë gjithmonë një individ nëse duhet që ta shfuqizosh, le të themi shpirtërisht një njerëz, largoje nga çdo kënd dhe e lëre në atë vetminë e vet, domethënë. Kjo është në fatkeqësi që po e përjetojnë shoqëritë e zhvilluara sot dhe po e përjeton në një farë mënyrë, po vendoset edhe Shqipëria drejt, le të themi drejt kësaj norme që gjithsesi unë e shoh shumë negative, pra nuk më pëlqen, është. E drejtë. Irza, përveç se distancës së madhe në mosh prind fëmijë, a ka një dramë tjetër që shkakton kjo lënje më njanë e martesës për momentin dhe rikëthimit e ka jo në një moment të dytë? Ka, thonë që ka një kohë për gjithë shka, por që koha më e mirë është kur vendimet merren në kohën e dur, kështu që absolutisht që fakti që një prind ka distancë kohë nuk mund të shihet vetëm negativisht. Pra, në qoftë se unë me vajzën time kam një distancë, le të themi në kohë, unë nuk e shikoj si mangësi, pra mund ta shikoj edhe si pjekuri. Këtë pjesë mund ta shikoj si një përgjegjësi më tepër, pra ndoshta edhe një vajzë që lind, le të themi, bëhet prind në moshën 20 vjeçare pa kuptuar jetën e vet, pa shijuar jetën, pa patur një përgjegjësi mbi supe, ndoshta nuk është atë që i vetëdijshme ose se çfarë do thotë të prindërosh. Kështu që ka nevojë, besoj, edhe për një hapësirë kohe, pra nuk jam, unë e kuptoj që mjekësisht ndoshta unë kam gabim, por nga ana, le të themi, shoqërore, nuk besoj si që një femër e ka aq herët pjekurin për të kuptuar se si të rrisësh një fëmijë. Pra është e nevojshme që të kalosh disa stade në jetën tënde të kuptosh se çfarë dëshiron, sepse shikojmë shumë fema të cilat arrin një farë moshe dhe thonë, unë nuk kam shijuar jetën time. Pra unë duam pasaj në një moshë tjetër kur fëmia arritet pak të provojnë të gjitha eksperiencat që nuk i kanë provuar gjatë kohës, le të themi, gjatë atë 10 vjeçare që kishin nevojën që ti provonin ato eksperienca, pra 20 deri 70 deri 30 kur është mjaft aktive ose edhe mashkull, pra në të dy gjinit kur në moshën që janë mjaft aktiv për të prodhuar, për të punuar, për të provuar eksperiencat e jetës tyre, nëse bëhen prindër ata me rritjen e fëmijës dhe me rënien në një komoditet, atëherë do tentojnë që në një moshë më të vonë të shijojnë jetën e tyre. Pra ta nisin se njeriu ka nevojë të provojë të gjitha stadet e jetës vet. Pra është në natyrën e njeriu kjo që ta shijojë çdo moshë, çdo etapë ka atë lezetin e vet. Kështu që do tentojnë pastaj që të kthehen mbrapsh. Kështu që është më mirë ta shijojnë në kohën e dur çdo etapë të tyre sesa të bëjnë lëmsh kohërat brenda tyre. Kështu që nuk e shoh negative, ndoshta nga pikpamja mjekësore thash unë mund ta kem gabim, por nga ana, le të themi, e mënyrës se si tjetri piqet për të marrë një përgjegjësi të tillë është e rëndësishme, besoj që të ketë një kohë. Pastaj kohë të prerë me thik nuk mund të kemi, pra nuk mund të japim mosha për të thënë këtë, secili individ e kupton brenda vetes kur është momenti më i dur për të pasur pasardhësit e vet, sepse tek e fundit qëllimi kryesor që ka secili është të përgatisë pasardhës më të mirë se sa veten. Të trashëgohet. Pa tjetër që po të trashëgohet edhe të trashëgohet më mirë se çka qen, pra prindi është ai që do të shikojë më mirë se sa veten, pra të lërë një pasardhë që është më i denjë se sa, edhe ky është qëllimi, besoj, i natyrës, pra edhe kur Zoti na ka krijuar që të ta përmirësojmë racën tonë, le të themi. E drejtë. Por që të mos bëjmë këtë lloj diferencimi, çfarë i pret ata që sot janë të lumtur apo në paqe vetëm dhe nesër do zgjedhin një bashkëshort apo bashkëshorte për të bërë rrugtimin e mbetur? Është zgjedhje edhe e tyre, pra se ne mund themi se si ndikon nga ana shoqërore, mund themi se si ndikon nga ana emocionale tek një individ vetmia dhe mungesa e një përthame cila është shumë e rëndësishme për jetën e një individi, por nga ana tjetër se cili ka nevojë të ketë atë kohën e vet për të reflektuar se çfarë dëshiron. Pra ndoshta janë njerëz të cilët nuk ndihen gati, dhe nëse janë njerëz të cilët nuk ndihen gati për të hedhur një hap tjetër, më mirë
ta mbajnë ata hapin e tërhequr se sa të marrin qafë, le të themi, në dhonjza thën popullore se këto të marrin qafë edhe dikë tjetër, edhe akoma më shumë të marrin qafë edhe një fëmijë. Kështu që është e rëndësishme që kur hedhin ata hapin, ta dinë se çfarë duan nga vetja, pra ta kuptojnë në fillim se çfarë duan nga vetja, të ndinë, nuk besoj të them që të krijojnë kushtet sepse besoj se në realitetin tonë kushtet nuk krijohen ndonjëherë, pra nuk plotësohen asnjëherë plotësisht, por të plotësojnë ato, le të themi, nevojat që kanë brenda vetes tyre, edhe nëse atëherë kur të ndihen të plotësuar për çfarë kanë realizuar në jetë, edhe atëherë mund të japin lumturi dikujt, sepse shoh shpesh edhe në mentalitetin tonë ka që presin nga tjetri. Pra bashkëshortja për shembull është e palumtur dhe pret nga ai që kanë krah ose ai që kanë krah, bashkëshorti pret që t'ia plotësojë dikush tjetër. Lumturia gjendet gjithmonë brenda nesh. Pra nëse janë njerëz të palumtur brenda vetes tyre, nuk ka për t'ia dhënë dikush tjetër, sepse shikohet që shumica e krizave, le të themi, në çift fillojnë në këtë mënyrë. Pra presin gjithçka nga tjetri, ndërkohë që duhet të kenë gjithçka brenda vetes tyre dhe ta adhurojnë. Pastaj besoj që është mungesë komunikimi, le të themi, mbi të gjitha. Kjo mungesë komunikimi kimi e cila e çon pastaj në thyerje dhe ajo që është shumë e rëndësishme është që çon edhe në devijime të tilla siç është edhe vetmia. Pra të arrish një moshë 40 vjeçare për shembull 50 dhe të jesh njëri i cili jeton në vetmi, mund të ketë njerëz që thonë unë e shijoj, por që absolutisht nuk ka shijuar pjesën tjetër, pra nuk ka shijuar të qenit brenda një familje që të kuptojë dhe të bëjë diferencë se kush është më pozitive, le të themi. Ti ke mendjen tënde, mund të bësh çfarë të duash. Gjyshja ime sot gëzon 94 vite jetë mbi këtë tokë dhe thot ende mos të lënë Zoti vetëm. Ajo ka pasur një jetë gjatë dhe një jetë gjithashtu me më shumë sfida se sa momente të lumtura. Prandaj ty gjithmonë të takon të vendosësh. Irsa, faleminderit që ishit sot këtu. Faleminderit juve për këtë tematikë e cila është shumë sociale, ka nevojë edhe të trajtohet her pas here, pra se neve shpesh herë trajtojmë tematika të cilat janë të rënda në thelbë, në thonjza janë aktualiteti, ashtu na duket neve aktualiteti politik, ekonomik, social, dhe harrojmë që pjesa më e rëndësishme është pikërisht aty nga ku nis gjithçka, pra fillesa e çdo lajmi, le të themi, është familja, kështu që faleminderit juve që më bët pjesë të emisionit tuaj. Kënaqësi. Izraeli ka vijuar me sulmet ajrore në Beirut dhe në jug të Libanit, duke pretenduar se ka shenjestruar një depo armësh të Hezbollahut. Lindja e mesme përgatitet për luftë, teksa Tel Avivi nuk jep garanci Washingtonit se në akmarrje ndaj Iranit nuk do të godasin pjantat bërthamore. Fillimisht një shpërthim i madh, më pas lëkundje sismike. Izraeli kreu sulme të reja ajrore në periferit jugore të kryeqytetit të Libanit, një bastion i Hezbollahut që ka parë shënjestrime të përditshme si pjesë e një fushate të gjerë bombardimesh izraelite. Më shumë se 1400 njerëz kanë vdekur dhe mbi 1 milion janë zhvendosur në Liban, sipas Ministrisë së Shëndetësisë të këtij shteti. Forcat ajrore izraelite njoftuan se në sulmet e fundit kishin shënjestruar një sër depush armësh dhe objektesh infrastrukturore që i përkasin organizatës Hezbollah në Beirut. Organizata terroriste Hezbollah ka vendosur qëllimisht objektet e saj të prodhimit të armëve dhe armatimin në ndërtesa banimi në zemër të qytetit të Beirutit, duke vënë në rrezik popullsinë civile të zonës, lexohet në një deklaratë të IDF-s. Hezbollah u thot se në orët e fundit ka pasur 25 sulme ajrore, megjithatë pretendon se ka shtyr pas një tentativë të ushtrisë së Izraelit për të pushtuar disa zona në jug të Libanit. Ndërkohë Hezbollahu ka humbur kontaktet me Hashem Safiadin, pasuesin e mundshëm të liderit të tij të ndjer Hasan Nasrallah. Kështu raporton CNN duke cituar një burim libanez të sigurisë. Një sulm izraelit kishte në shënjestër Safiadin të premten. Kjo vjen në një kohë kur Izraeli nuk i ka dhënë garanci Shteteve të Bashkuara të Amerikës se nuk do të synojë objektet bërthamore iraniane. Këtë ja konfirmoi CNN një zyrtar i lartë i Departamentit të Shtetit, ndërsa rajoni po përgatitet për përgjigjen e Izraelit ndaj brishërisë raketave iraniane. Sakaq kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka kritikuar presidentin francez Emmanuel Macron lidhur me thirrjen e tij për të ndaluar dërgesat e armëve në Izrael për përdorim në Gaza. Tur për ta u përgjigj kreu i qeverisë së Tel Avivit, duke i referuar Macron dhe liderëve të tjerë perëndimor që janë bërë thirrje për ato që ai përshkroi si një embargo armësh ndaj Izraelit.
Ushtria izraelite ka konfirmuar kryerjen e një sulmi ajror ndaj një xhamie në qendër të rripit të Gazës. Në atë strukturë gjendej një qendër komanduese dhe kontrolli i terroristëve të Hamasit, lexohet në njoftimin e forcave të Tel Avivit. Mediat ndërkombëtare ndërkohë raportojnë për të paktën 24 të vrarë dhe 93 të plagosur në sulmet e kryera në xhaminë fjalë, por edhe në një shkollë. Të dyja këto struktura strehonin me qindra të zhvendosur, njofton zyra e shtypit e qeverisë në Gaza. Ndërkohë ushtria izraelite konfirmon se në kampin e refugjatëve në Jabalia, në veri të enklavës palestineze, ka nisur një operacion i ri toksor. Fushata do të vijojë për aq kohë sa do të jetë nevojshme për të shkatruar infrastrukturën terroriste në zonë, lexohet në një komunikat të ushtrisë të cituar nga mediat izraelite. Tel Avivi thekson se në shenjestër ka depozita armësh dhe tunelet e celulave operative në veriun e Gazës. Në krahun tjetër, në një tjetër luftë, Financial Times raportoi një prapaskencë se si mund të pranohet Ukraina më një herë në NATO, por duke hequr dorë nga një pjesë e territorit të saj të pushtuar nga Rusia. Megjithatë, kjo është hedhur poshtë nga presidenti Zelenski, i cili javën që vjen do të prezantoj planin e tij të fitores. Ukraina dhe aleatët e saj thuhet se po vlerësojnë një kompromis të mundshëm që do të përfshinte hyrjen e Ukrainës në NATO në këmbim të një zgjidhje diplomatike për territoret e pushtuara nga Rusia. Kështu raporton Financial Times, diplomatët perëndimor dhe një numër në rritje i zyrtarëve Ukrainas do të ishin vërtet të prirur të besonin se garancitë e rëndësishme të sigurisë mund të provojnë bazën e një zgjidhjeje të negociuar, në të cilën Rusia do të mbajë kontrollin de facto, por jo de jure, mbi të gjithë ose një pjesë të territorit Ukrainas të cilin aktualisht e ka pushtuar. Në të njëjtën kohë nënvizohet se përsa i përket hyrjes së Kievit në aleancë, mbetet skepticizmi amerikan që i druhen aktivizimit të nenit 5 të NATO-s me pranimin e Ukrainas përpara përfundimit të luftës. Por presidenti Volodymyr Zelenski ka hedhur poshtë planin në fjalë duke nënvizuar se një paqe qëndrueshme në Ukrainë është e mundur vetëm në përputhje me ligjin ndërkombëtar dhe pas një shkëmbim sovraniteti mbi territoret. Por me njëherë kanë ardhur disa sulme të fuqishme nga Rusia. Presidenti Ukrainas ndërkohë ka njoftuar se do të paraqes planin e tij të fitores në samitin e Ramstein në 12 tetor, ku takohen vendet që furnizojnë me armë Kievin. Ne do të paraqesim planin e fitores, hapa të qartë dhe konkret drejt një përfundimi të drejtë të luftës. Vendosmëria e partnerëve tanë dhe forcimi i Ukrainës janë ato që mund të ndalojnë agresionin rus, shkroi Zelenski në X, duke shtuar se takimi 25 i Ramstein do të jetë i pari që do të zhvillohet në nivelin e liderëve. Zelenski ja prezantoi planin e tij presidentit amerikan Joe Biden në Washington javën e kaluar. Përmbajtja e tij nuk është bërë publike, por dihet se plani përfshin antarësimin e Ukrainës në NATO dhe furnizimin me raketa me rreze të gjatë për të goditur brenda Rusisë. Çfarë mësuam nga një vit luftë në lindjen e mesme dhe cili do të ishte skenari më i mirë për ta mbyllur atë një seate më parë? E diskutojmë vetëm pas publicitetit.
Teksa i referohemi një ngjarje, gjithmonë ka tre versione të saj, ajo e të dyja palëve të përfshira dhe e vërteta në vetvete. E tillë ka qenë edhe eksperienca përgjatë një viti luftë në lindjen e mesme, teksa gjithkush nga njëra anë apo tjetra përpiqet të japë versionin e tij zyrtar mbi ngjarjen dhe historinë. Ajo që mbetet pas janë vetëm viktima, shumica ndër të cilët të pafajshëm që nuk e kërkuan këtë luftë, por donin që ajo të mbaronte më parë. Disa drithije do i hedhim përsa i takon asaj që pëndodhë në lindjen e mesme, me shpresën se gjithmonë e më herët, fundi do jetë aty pranë pozitiv për të gjithë. Për këtë, do doja që të mirëpres tani në bisedë Doran Vojkën, gazetar që në bashkohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit zoti Vojka që pranua të jenit në këtë transmetim. Faleminderit Erion, kënaqësi. Teksa nesër plotësohet një vit nga ajo që ndodhi në Izrael dhe mëria e shtetit hebre duket se po bën të tijen, a patëm disa kleçka që mund të ndryshonin mënyrën e perceptimit tonë mbi luftën? S'kemi parë gjatë këtij viti, kemi parë si shtatë dhe mund pëlqeu shumë ajo hyrja juaj, kryesat janë të dy anët të cilat të trumpetojnë ata agendën e tyre. Mi po ne dojtë jemi objektiv, besojnë dhe dojtë shikojmë si tu është pas drithijeve, pas asaj pas kakofonist të dy palve të cilat si që të atju trumpetojnë ato propagandën e tyre, dhe cila mendoj unë se është kjo e vërtet. Kjo e vërtet është një qarje e perëndimit që s'kemi parë deri tani përsa i përket politikave të Netanyahut kërsi lindjes së mesme. Kemi parë vetëm ditët e fundit një Macronin dhe kryeministrin e Anglisë, i cili kryeministri Keir Starmer të Anglisë, të cilët janë totalisht kundra ndërhyrjes së Izraelit në Libi dhe janë totalisht kundra ndërhyrje se Izrael a bërëktimit të përgjigjës e Izraelit përsa i përket atakut që i bëri Irani. Pra kemi parë një farë përqarje përsa i përket leadershipit, por përqarja me madhe ka ardhur në popullësi. Unë banoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mund t'ju them që një përqarje tjilë si ka ardhur në popullësi përsa i përket bështetjes e Izraelit këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam mbi 20 vite që ndjek politikën amerikane nga shumë afër, nuk kam parë kur një qarje të tillë. Njerëzit kanë filluar të zgjohen, njerëzit kanë filluar të shikojnë të vërtetën, njerëzit kanë filluar të kuptojnë se Netanyahu mbase nuk është ai njeriu i duhur për të sjellë paqen në Izrael. Dhe pse e them këtë? Netanyahu përpara se të për të sjellë paqen. Sa duhet kemi një humbje të sinjalit, zoti Vojka, nëse më dëgjoni, do ju lutem që ta përsërisni edhe një herë atë që po thonit, sepse si rjedhoj e humbje së linjës e internetit, nuk e erdi mendimi juaj si kur se e thatë. Po, shumë në perëndim, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund të them, kam parë që në base Netanyahu nuk është personi i duar për të sjellë paqen në lidhjen e mesme. Shumë në Amerikë kanë arritur në konkluzionin se ne jemi të lodhur me këtë mbështetje që i bëjmë Izraelin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne, sidomos ditët e fundit, kemi parë disa katastrofa këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës në North Carolina dhe në Tennessee, ku Hurricane Elena bëri dëme të papara në njerëz. Kemi parë që kam dekur mbi 250
njerëz 250 veta nga ky nga Hurricane Elena dhe më shumë akoma pritet që të sepse janë misin, janë të humbur më shumë, pra numri i vdekjeve pritet të rritet më shumë akoma. Dhe fatkeqësisht kemi parë nga qeveria federale të japi njerëzve atyre që kualifikohen vetëm $750 për familje, pra për ata që kualifikohen. Ndërsa nga ana tjetër popullsia amerikane ka parë që vetëm gjatë këtij viti në Izrael kemi çuar mbi 40 miliard dollar, pastaj në Ukrainë kemi çuar edhe mbi 200 miliard dollar, pa këto janë shumë maramonse. Dhe popullsia amerikane ka filluar të mendoj që ka ardhur koha që kjo mbështetje e luftës, jo vetëm në linjën e mesme, por në Ukrainë, po ne po flasim për linjën e mesme, duhet të përfundoj, duhet që të arrijmë në një pikë ku amerikanët jenë të vendosen përpara në agjendën e politikanëve tan, sesa agenda e Benjamin Netanyahu në Izrael. Dhe kjo krizë, e përmend këtë krizë sepse këta njerëz, pra në këta që po e ushqejnë të krizë janë shumë rini. Në një fjalë të ti, kryetari ADL është një organizatë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e cila kontrollon antisemitizmin, po kontrollon ata që ata mendojnë që janë antisemitizëm, por që në shumë raste nuk është e vërtetë, ata thjesht kontrollojnë anti-izraelizmin, pra anti-zionizmin. Ata në një telefonat të kryetarit e ADL kemi dëgjuar që të thotë që në Amerikë ne nuk kemi një problem midis të majtës dhe të djathtës, pra nuk kemi një problem se na përkraj majta ose na përkraj djatha. Në Amerikë ne kemi një problem midis gjeneratave, pra të rinjve dhe të vjetrëve. Gjenerata e re në një shumicë maramonce nuk e përkram me Izraeli. Gjenerata e re në një shumicë maramonce ka filluar të shikojë dhe të përkra hënën e Palestinës, dhe kjo është diçka e paparë më përpara këtu në Amerikë, për të thënë të vërtetën. Këtu kemi pasur gjeneratën e re e cila nuk u merrte me politikë, pra nuk u angazhonte në këtë politikë të jashtme të Amerikës. Kanë qenë disa rryma të cilat kanë qenë anti-luftë, pra kundra luftës nga gjenerata e re në universitetet amerikane, po si thosh këto rryma u shtypni shumë kollaj nga industria e luftës këtu në Amerikë, po dhe nga politikanët këtu në Amerikë, të cilët për të thënë të vërtetën përkrajnë në një mënyrë marmonse Izraelin, sepse ato financohen shumica e tyre nga lobby pro-Izraelit. Por si thash, rinia, dhe duhet kuptuar që kjo rinie sot me do të shkojë në politikë nesër, ka filluar të mos përkrahë këto luftrat në lindjen e mesme, dhe ka filluar të përkrahë një zgjidhje dy shtetëse në lindjen e mesme midis Izraelit dhe Palestinës. Dhe unë mendoj që për të rikthyer te puna, tek pyetja juaj se si mund ta ndalojmë këtë konflikt, unë mendoj që vetmja mënyrë për të ndaluar këtë konflikt është për t'ia bërë koston e atyre që kryojnë kaq shumë konflikte aq të lartë sa ata të mos kenë interes të kryojnë më kaq konflikte, dhe besoj që kosto e politikanëve amerikanë po bëhet e lartë me mbështetjen e të rinjve amerikanë kundra kësaj luftër, pra kundra Izraelit, dhe në momentin që ajo balanca do të kthehet, ne do të shikojmë edhe një ndryshim të politikës amerikane kashtë Izraelit, bile se kemi parë dhe kohët e fundit që diçka të paparë, kur presidenti Biden ndaloi disa lloj bombash Izraelit, kemi parë gjithashtu dhe nga Evropa të vinë lajme ku president, ku kryeministri Keir Starmer i Anglisë apo dhe Macroni flasin për një embargo armësh kërsi Izraelit, pra një qëndrim totalisht ndryshe, qëndrimi cili mendoj që do të sjellë rrëzimin e Netanyahu nga pushteti shumë shpejt, dhe të shpresojmë që me rrëzimin e Netanyahu mund kemi një bashkëbisedim, një ulje në tryezë të palëve në mënyrë që të kemi një zgjidhje edhe në lindjen e mesme. Megjithatë, zoti Vojka, sikurse faktet tregojnë, tani më përballja nuk është më thjesht nga Netanyahu dhe organizata e Hamasit, Izraeli dhe Hezbollahu, por ka shkuar më gjerë, janë përfshirë shumë shtete të lindjes, të sponsorizuara, mundësuara, organizuara, le ta quajmë si të duam, nga një Iran i cili do të kontrollojë gjithmonë edhe më shumë. Madje sot në studio ne kishim një ekspert të marrëdhënieve ndërkombëtare i specializuar për lindjen e mesme, i cili na thonte që po të shohim armatimet që janë përdorur nga Irani kundër Izraelit, apo edhe nga Hezbollahu kundër Izraelit, ato janë të prodhuara në Rusi, çka tregon që Rusia mund të jetë sponsorizuese e gjithçkaje që po ndodh në lindjen e mesme. Pra, në këtë botë,
ku të gjithë gati janë të përfshirë në këtë luftë, sa gjasa ka që dëshira për t'i dhënë fund të prevalojë? Ok, kemi, duhet të ndajmë të pyetje shumë interesante, po besoj që duhet të ndajmë në dy grupime. Duhet të ndajmë në grupimin sa dëshirë ka njerëzit, njerëzit e thjesht, popujt, që kjo luft të ndaloj, dhe sa dëshirë kanë politikanët që drejtojnë të popuj që kjo luft të ndaloj. Unë besoj që njerëzit, një shumicë maramon se njerëzve dhe pranda ju sola shëmbullin këtu në Amerikë, besojnë që nuk ma mundja që të ka njëri që shikon ato pamjet, që pas aksionit të fillimit të aksionit të Izraelit në Gaza, nuk ma mundja që ka njëri, unë shikoj pamjet në Twitter, në X, të fëmijëve të coptuar nga të grave dhe të njerëzve të pafajshëm të coptuar nga bomba, nga të dy krahët, po më tepër si thua, nuk mund të bësh një krahasim sepse numri i fëmijëve të vdekur në Gaza ka arritur mbi 20,000 sipas numrave që thuhet, dhe nuk ma mendja se ka njëri në botë i cili në mendje të qartë mendoj që nuk është sadist apo maniak, i cili pajtohet me atë që shikon, pra me vdekjen e fëmijëve dhe kështu me radhë. Pra popujt mendoj që duan të kenë paqe. Tani le vim tek ana e politikës pak. Në këtë anë kemi dy krah. Pra kemi, se në qofë se themi që Rusia është futur në këtë konflikt, nuk duhet të harojmë që dhe ne jemi ata, të më thënë, ana jonë është ajo që po armatos Ukrajinën nga ana konflikti tjetër, pra si që po përdorim ne Ukrajinën për të arritur objektivat tona, ashtu po përdorë, besoj unë Rusia edhe Iranin për të arritur objektivat e veta, por duhet pasur parasysh diçka. Në krye të kësaj lufte kemi dyja, mund të marrim duke hequr superfuqit, të cilat i kanë janë ato që si thua veprojnë pas puntave. Në krye të kësaj lufte kemi dy koka, kemi Komenin në Iran, kemi dhe Netanyahun në Izrael. Pra, nuk duhet të futem tek Rusia dhe tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse nëse futemi aty do të dalim nga konflikti e lindjes mesme dhe do të vazhdojmë për një politikë geostrategjike më të gjerë. Po për sa i përket luftës në lindjen e mesme kemi dy koka. Kemi Iranin, pra Komenin, kemi dhe Netanyahun nga Iran, nga ana tjetër. Po ti marrësh këto dy figura, le të analizojmë pak këto dy figura se kush nga këto dy figura kërkon më tepër paqe. Dhe ç'kërkojnë këto dy figura? Kemi në njëra anë Netanyahu, i cili fatkeqësisht, fatmirësisht, do të ishte në burg sot e kësaj dita. Ai sot qëndron në pushtet, bazuar në një koalicion, me një grupim i cili përket një sekt të smur, se ata nuk janë as hebrejnë, ata janë një shtrëmbrim i hebreizmit, pra grupimi i cili mban Netanyahu në pushtet. Le të mos harrojmë që Netanyahu ka ardhur në pushtet me vetëm 20% të votave të izraelitëve, pra ishte fal këtyre alizverisheve, fal këtyre koalicioneve i cili arriti të hynte në pushtet, dhe është fal këtyre koalicioneve që ai vazhdon të qëndroj jashtë burgut, sepse nuk do të arruar që për parëse në Netanyahu të vinte në pushtet, ai ishte në gjyq, pra hetimet kishin përfunduar, ishte në gjyq dhe ishte për para dënimit nga gjykata Izraele për korrupsion. Netanyahu ka me 99%, pra gjasat janë shumë të larta që Netanyahu në momentin që bie nga pushteti, Netanyahu shkon në burg së bashku me gruan e vet. Me sa duket kemi edhe një tjetër shkëputje. Zoti Vojka jemi tani, mund të vazhdoni, po. Po, më falni, nuk. Jo, nuk ka nevojë për me akuzë. Pra Netanyahu Netanyahu, pra në qovë se bje nga pushteti, a i do të shkojnë në burg, dhe vetëmja mënyrë për Netanyahu, për të mosërën nga pushteti, është hapja e vatrave të reja të luftës. Pra Netanyahu normalisht që hapi një vatë të rej luftë në Gaza, hapi një vatë të rej luftë në Liban, po hapi një vatë të rej luftë në Iran, dhe po mundohet që një Iran të treqë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për të thënë të vërtetën, ne pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tani po bëjnë një punë të mirë për të qëndruar jashtë këtij konflikti. Megjithatë, ashtu si po shkojnë punët, nuk mund të garantoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të hyjnë konflikt. Pa nga njëra anë kemi Netanyahu, i cili po përpiqet të mbijetojë. Nga ana tjetër kemi edhe Komenin, i cili dhe ai po përpiqet të mbijetojë sepse ka pasur shumë
presione nga jashtë. Ne kemi parë ato demonstrata të cilat u bën në Iran kohët e fundit për rrëzimin e pushtetit. Pra nuk është se Khomeini edhe ai ka si thua 100% të pushtetit të kontrolluar atje dhe i ka gjithë njerëzit pas vete. Të dy këta njerëz duke përdorur këto konflikte, ata po mundohen në radhë parë të mbijetojnë rrëzimin të tyre nga pushteti dhe të mbajnë pushtetin, por duke parë më gjërë dhe duke kuptuar që pushteti në Iran, pra Khomeini nuk është se ka ndonjë demokraci galopante, atje ata zotrojnë çdo gjë. Mendoj që njeriu që është më shumë i rrezikuar nga rrëzimi i pushtetit, nga rrëzimi nga pushteti, është Netanyahu. Nuk është Khomeini, sepse si thash Khomeini, sido që tjetë ata janë diktaturë, dhe ata i quajnë vetën demokraci, po janë një farë diktaturë, si tu është, si qëndrojnë ata në pushtet, dhe nga mënyra se si se ne kemi jetuar vetë diktaturë dhe nga mënyra se sa shpejt rrëzohen qeverit në vende jo diktatoriale dhe sa shpejt rrëzohen qeverit në vende diktatoriale, mendoj që më i rrezikuari dhe ai që kërkon më tepër të vazhdojë luftën nga të dyja palët është Netanyahu. Dhe prandaj mendoj që Netanyahu është rreziku më i madh dhe mendoj që një ndryshim pushtetësh në Izrael do të sillte mbase uljen e palëve në tavolinë për bashkëbisedime. Zoti Vojka, mendoni ju se është më e lehtë apo më e ulët në distancë kohore rrëzimi i Netanyahut apo tërheqja në luftë e Amerikës me Iranin? A kjo është një pyetje e ngarkuar shumë. Pra, le ta ndajmë pak e përsëri do doja ta ndaja në dy pjesë sepse është e ngarkuar dhe është shumë interesante besoj. So pyetja e parë është sa shpejt mund të rrëzohet Netanyahu nga pushteti? Kjo varet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga dëshira që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të rrëzuar Netanyahu nga pushteti. Jam shumë i bindur që nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës do kishin dëshirë të rrëzohej Netanyahu nga pushteti, kjo gjë mund ndodhte shumë mirë që nesër. Këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi dy grupime politike, pra të mbajtët republikanët dhe demokratët. Për sa i përket demokratëve, duhet kuptuar diçka që të dyja palët janë të influencuar jashtëzakonisht nga lobi izraelit dhe nga të dyja palët nuk shikojmë ndonjë ndryshim themelor në qëndrimin e tyre për sa i përket Izraelit apo për sa i përket edhe politikave të Netanyahut. Ama kemi një ndryshim. Një ndryshim i vogël është sepse këtu të majtët Kamala Harris për shembull ka arritur të krijoj një farë apo të shtyj një farë agjende ku jo vetëm do ta prokrajnë Izraelin apo Netanyahun, si thua, me pa kufi, por do të kemi edhe një farë llogaridhënie, pra kërkimi të llogarisë, një farë llogaridhënie për sa i përket politikave dhe për sa i përket atyre që bën Izraeli. Dhe un kam dëgjuar me vetë miku zonja Harris ta dhe nuk dua që këtu të si thua të përkras një kandidat as nga njëra anë as nga ana tjetër. Kjo do të jetë një diskutim më vonshëm. Por kam dëgjuar me vetë miku që zonja Harris tha që Izraeli ka drejt të mbrojë veten e vet, por vetja duhet të mbrohet në një farë mënyrë, ne nuk mund të shkaktojmë këto vdekje që kemi shkaktuar në Gaza, vetë për vetë mbrojtje, sepse këto si janë vetë mbrojtje. Ndërsa kandidati tjetër, zoti Trump, ish presidenti Trump, nuk shikoj të vë të vendosë Izraeli për para një llogaridhënie, biles, unë për të rishikuesit tuaj kam ata që më njohin e din, po për të rishikuesit tuaj jam kam qenë pro Trumpit 2016, 2020 dhe jam një njeri që kam votuar për Trump, presidentin Trump dy herë. Ama nga presidenti Trump dhe për hapin time, po jo aq shumë sepse nëse shikojmë pak financat e fushatave, pak më thellë do të kuptojmë se nga pse vjen kjo retorik, po presidenti Trump nga ana e tij kemi parë një retorik gati lufnxitse, pra edhe në momentin e fundit ai vetëm nuk do të kërkojë llogari nga Izraeli, po dhe në momentin e fundit, përpara se tani që presim kundër përgjigjen e Izraelit ndaj përgjigjes së Iranit, stimulon goditjen e impianteve bërthamore. Simulon një luftë sepse goditja e bërthame do të kuptojmë diçka. Nuk është vetëm sugjerimi i goditjeve të impianteve bërthamore, por duhet të kuptojmë se Irani nga ana e tij ka thënë që në qoftë të se mua më goditen impiantet bërthamore apo ajo infrastrukturë energjetike të cilën ata shikojnë si të
si mbijetuese për vendin e vet, atëherë do kanë thënë çdo vend të golfit, të lidhjes mesme ku ka baza amerikane, ne do të godisim sourcet, ato burimet e energjisë, burime, më falënderit, nga njëherë nuk punon shpejt për ta transmetuar. Po ato duhet të godisim burimet e energjisë të gjithë tyre vendeve në mënyrë që të goditen burimet e energjisë jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por të goditen burimet e energjisë të Evropës dhe kështu me radhë, pa të gjitha atyre që përkrahen Izraelin në këtë luftë. Dhe kjo do të sillte një përshkallëzim të jashtëzakonshëm të luftës, dhe duke parë atë kapacitetin e Iranit në sulmin e fundit që ata bën. Pra kemi parë një kapacitet të Iranit të cilën, me thënë të vërtetën, shumë për nesh nuk e prisnin, sepse ne ishim mësuar me sistemin e mbrojtjes së Izraelit, Iron Dome, apo atë kullën e hekur, kupolën e hekur, apo dhe me slingshot, David slingshot, me goditjen e David, për shumë që kanë sekundare pas Iron Dome-it, e kemi mësuar që raketat të mos godisin tokën izraelite, pra të ndërpritën në ajër, mi po ajo që pam ne, ërsa në rastin e sulmit të dytë nga Irani, ku nuk u paralajmërua Izraeli, pra u patë vetëm një orë kohë për të përgatitur, këto raketa goditën bazat e Izraelit, goditën edhe agjencinë e Mossadit në mes të Tel Avivit, pra pati këto raketa si thoshte te i kaluan këtë sistem mbrojtës. Sistem mbrojtës, i cili ishte i mbrojtur edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos harojmë që nuk ishte vetëm Izraeli që po mbronte nga ky sulm, po ishin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga bazat e tyre në Jordani dhe nga anijet e tyre në Mesdhe. Pra, duke pasur parasysh të kapacitet të Iranit, duhet bëjmë shumë kujdes, flasim për retorika të tilla, sepse një luftë e gjerë në rajon do sillte një shkatërim të ekonomisë botërore, e cila me zor por i mëkëmbet nga pandemia. Dhe përsëri prandaj them, nga të dy kandidatët tu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi një qëndrim i cili është pro-izraelit, por pak më i përmbajtur nga ana e zonjës Harris, dhe një situash përkraje të i pak kufi nga ana e presidentit Trump. Për pyetjen e radhës që rastiste jetë edhe e fundit për shkak të kohës televizive, do ju sfidoj edhe juve, zoti Vojka, që ta përmblidhni përgjigjen tuaj në një minutë e gjysmë, sikur se bën CNN-i mëm. Duke pasur ndërmend këtë që thatë ju, protestat e shumëta që po bëjnë në Shtetet e Bashkuara, por në mjaft vende demokratike, do të shtoj unë, duke sjell ndërmend asamblenë e organizatës së kombeve të bashkuara, ku në momentin që Netanyahu mbante fjalën e tij, shumë protestonin jashtë asaj salle dhe brenda, e duke i shtuar edhe thirrjen e vazhdueshme gati kërcënuese të Antonio Guterres, ndalojeni luftën tani, a kemi të bëjmë sot me politikanë që po i shërbejnë karrigës së tyre për një mandat tjetër, apo me burra shteti? O jo, mendoj që kemi të bëjmë me politikanë të cilat po i shërbejnë lëkurës tyre, jo vetëm karrigës tyre, po i shërbejnë lëkurës tyre për të mbjetuar dhe për të dalë nga burgu. Burrat e shtetit akoma nuk e kanë parë të dalin në skenë. Burrat e shtetit janë ata të cilat dalin në skenë dhe flasin kundër aparave që fusin lobusët. Unë jam shumë i angazhuar në politikën amerikane, po e ndjek dhe politikën evropiane, dhe kam parë që parat lobuese deri tani kanë vënë tonin përsa i përket asaj që reagimit të politikanëve tanë. Burri i shtetit do të jetë ai i cili do dali kundra këtyre parave lubuse, dhe do dali pro, dhe jo vetëm pro Palestinës apo pro Izraelit, se me thënë të vërtetë unë jam America First, unë jam pro Amerikës, dhe unë besoj që një politikë pro-amerikane është një politikë ku ne do të kemi miq në gjithë botën, nuk do të kemi vetëm miq për shumë Izraelin dhe armik gjithë lindjen e mesme, apo vetëm miq Izraelin dhe Arabinë Saudite dhe armik gjithë lindjen e mesme. Pra një politikë pro-amerikane do të ishte një politikë e cila do sillte fundin e kësaj luftës në Izrael, fundin e kësaj luftës në Ukrainë, do të sillte që tu është fondet që qëjmë ne atje të përdore për shtetin tonë këtu në Amerikë, dhe jo vetëm për Amerikën, po flasë edhe për Evropën, edhe në Evropë, dhe gjithë kundë, deri më sot nga të gjithë politikanët evropian, të gjithë politikanët amerikan, unë nuk e kam parë një politikan të vetëm i cili të ngrijet, si tu është mbi parat lëbuese dhe të flasi pro paqes dhe pro njerëzimit. Të shpresojmë që si të tash, ky presion që po bëhet
nga të pafuqishmi, të arriti bëj një presion të fuqishme në mënyrë që të mos kemi më atë politikën ku i forti bën çdo doj, po të kemi atë politikën ku i forti është i thjeshtë dhe i forti si thua respektin për t'i dhënë një mënyrë jetese, për t'i dhënë një mënyrë për të jetuar dhe adoptit. Zoti Vojka, kënaqësi që u kisha në transmetim. Faleminderit, më falni për shkëputjet internet. Asnjë problem, gjithë mira. Mirupafshim. Faleminderit dhe juve të nderuar të shikues që na ndoqët përgjatë kësaj maratone fundjavë, sikurse e kemi cilësuar këtë program që ka synimin e vetëm të përmbledh në formë të thjeshtuar gjithçka që ndodh në 5 ditët e ngarkuara të javës. Nesër, me një fillim të ri, gjithçka bëhet edhe më e rëndë. Protesta e opozitës në bulevard është ajo që do të shënojë edhe lajmet kryesore të ditës, që fillojmë se jo, duke filluar nga edicioni i radhës me Suela Demirin. Në çdo kohë mund të ndiqni çdo intervistë të humbur përgjatë këtij transmetimi në kanalin ton zyrtar në YouTube, pa harruar edhe faqen e internetit a2cnn.com për të gjitha zhvillimet të përditësuara në kohë reale. Ne jemi këtu për sa kohë që lajmi ndodh. Bashk, mirupafshim të shtunën e ardhshme.